arritve të klasifikimit fazën e parë të Abiznet Superiores me demat e kuqe në ndeshjen e fundit fituan me poker golash duke i dhënë një tjetër goditje të Utës, ndërkohë që Vllaznia u rikthye te fitoria në shtëpinë e saj në Loro Boriçi teksa triumfoi ndaj Bylisit. Sot po ashtu do të jetë një shtunë e bukur në Tibogol, do të kemi sfida mjaft interesante, luhen në orën 15:00 Kuksi Egnatia dhe Kastrioti Laçi, ndërsa në orën 17:45 luhet përballja mes Tiranës dhe Erzenit. Nuk harrojmë asnjëherë as futbollin italian, Serie A në orën 18:00 zbret në fush Milani, ndërsa në 20:45 do të luajnë Zikaltrit e Interit. Ju prezantoj më njëherë me skuadrën time të Tibogol për sot me Andi Lilën, përshëndetje Andi. Ndërkohë që në Tibogol është edhe një ftuar i veçantë për ditën e sotme, po flas për trajnerin Gentian Mezani. Përshëndetje Gent. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë. Më vjen natyrshëm pyetja, kur do të shohim përsëri në Pankin Mezani? Shpresoj shumë shpejt, dëshira është e madhe nga ana ime pa diskutim, dhe shpresoj që sa më shpejt që të jetë mundur pa diskutim që të rikthehem përsëri dhe të jap dhe unë atë kontributin tim në superiore, sepse normalisht edhe mua po më mungon jashtëzakonisht shumë. Po, u bë vërtet një kohë gjatë apo jo, po keni patur oferta? Sigurisht që kam patur oferta, por mund të them që gjatë verës, pothuajse, por e kisha mbyllur përsëri rikthimin tim tek Gjilani dhe ajo më kushtëzoi disi me skuadrat e tjera dhe normalisht gjërat nuk shkuan ashtu siç duhet, sepse besoj në përmedia është dëgjuar që presidenti i dha dorëheqjen dhe marrëdhënia ime ka qenë vetëm dhe vetëm me të. Dhe nuk mund të vazhdoja më aty pasi çdo gjë ishte nëpërmjet meje dhe atij. Kështu që kjo ka qenë disi jo aktivizimi im për këtë sezon. Kështu që shpresoj sa më shpejt të vi diçka me. Gjithsesi më duket se zemra e Mezanit ka mbetur tek Gjilani apo jo. Duket se u mësove me futbollin në Kosovë. Të them të drejtën, kam kaluar jashtëzakonisht mirë, jo se në Shqipëri s'kam kaluar, në Shqipëri kam kaluar, është vendi im pa diskutim dhe aty ishte një vend që ose më mirë një skuadër tek Gjilani që të mundësonte që të shprehe idetë e tua dhe gjithçka. Kështu që por ajo ofertë më erdhi dhe ishte shumë konkrete dhe nuk mund ta refuzoja pa diskutim duke njohur ambientin. Nuk u konkretizua dot në fund. Shpresojmë të ardhmë me diçka të mirë. Gjithsesi numrin e keni të pandryshuar. Për çdo telefonat jeni gatshëm që t'i përgjigjeni apo jo? Sigurisht. Nuk, Genti, japim edhe një koment shkurtër për flamurtarin, si të duket këtë sezon skuadra vlonjate? E kam ndjekur në dy ndeshje flamurtarin dhe mund të them që ndeshja e parë nuk është se më ka lënë mbresa të mëdhaja, ndoshta sepse lojtarët ishin të sapo ardhur aty. Më pas kam ndjekur ndeshje me Vllaznin dhe kam parë një skuadër totalisht ndryshe, një skuadër që dinte të fitonte, pra që jepte shpresë për objektivin që ka, duke ditur që presidenti Idrizi këtë vit ka investuar jashtëzakonisht shumë. Jo se vitet e tjera jo, po këtë vit ka investuar dhe siç e thotë ai ka një kohë të vetin që në 2023-shin flamurtarin do ta gjejnë në Superligë. Mendoj që edhe skuadra dhe trajneri o stafe të përkatëse duhet që të bëjnë pamundurën për ta mundësuar këtë gjë. Kështu që në ndeshje me Vllaznin pash një skuadër totalisht ndryshe për të kthyer tek ajo dhe një skuadër që jepte shpresë, sepse lojtarët ishin cilësor, ndoshta ka qenë momentet e para dhe flamurtari nuk ishte në formë, pra lojtarët nuk kanë qenë në formën e dur, dhe në ndeshjet në vijim mendoj dhe shpresoj shumë që flamurtari të vazhdojë të fitojë për të arritur objektivin që ka si vjet. Ndërkohë mendon Dinamo Skënderbeu do jenë ato skuadrat që do të jenë? Sigurisht që është një luftë, por nuk mund të them që është një luftë treshe, sepse skuadrat janë aty në fund do të duket pasandej kush do ta mbaj presionin më shumë, kush do të ketë fond lojtarësh më të madh dhe kush skuadër do të jetë ajo që do të ketë formën më të mirë në fund kampionati, mendoj, sepse fundi i kampionatit është ai që ta bën diferencën, të bën ndryshimin në fund, tregon që kush skuadër është më e përgatitur fizikisht, psikologjikisht, sepse fundi i kampionatit rritet presioni, rritet gjithçka dhe normalisht duhet dhe eksperjenca në fund. Mirë, gjithsesi, Mezanit urojmë që shumë shpejt të shohim në drejtimin e një skuadre, apo jo, Andi, e meriton? Pa diskutim, Mezani është një mik e emisionit ton, për deri sa ashtu, pa diskutim do t'i them edhe unë dy fjalë për Mezani. Mezani është e vështirë, kur pyetja juaj që i drejtoni kur do të merrni një skuadër. Është njësoj si kur ti thuash nuk do të punosh ose kur. Pra një njerëz që merret me këtë profesion pa diskutim don çdo ditë të jetë i pranishëm aty. Mezani është datëlindjes 1975, është brez i artit. 79.
79? Është gabim aty, po. Okej, unë mendova që ishte 75, sepse viti 75 ka një koincidencë shumë bukur, sepse është brezi I Gary Chipit, brezi I Devi Mukës, brezi I Ervin Skeles, I Fakajt mos gaboj. Do thonë është një brez I art I flamurtarit që vlen për të kujtuar dhe për nostalgjikët vlonjat. Këto futbolist jo vetëm fituan gjithçka me të rinjtë e qytetit Vlorës, por edhe në skuadrën Shpresa, në skuadrën e ekipit kombëtar dhan një pothuajse një dekadë dhan një kontribut të jashtëzakonshëm. Ndërsa Mezani nisi si trajner me U17-ën e flamurtarit, më vonë me ekipin e të rinjtë mos gaboj, gjithashtu me skuadrën e parë shkoi si trajner provizor, por tregoi që bëri mirë në atë vit, me sa më kujtohet. Gjithashtu ju kaluat tek luftët tek skuadra e Laçit. Skuadra e Laçit, edhe aty keni bërë mjaft mirë te kjo skuadër që u ngjitet jashtëzakonisht shumë në tabelën e klasifikimit në atë vit, mos gaboj në vitin 2018. Po, kemi qenë në finalet kupës kundra Skënderbeut atë vit. Gjithashtu edhe më kujtohesh fare mirë me luftëtarin e Gjirokastrës, madje shpeshherë vija në stadium sepse në atë kohë luajnë Janin dhe bëhet një skuadër me të vërtet simpatike. Ndërsa në Gjilan, fatkeqësisht nuk e kam ndjekur ashtu si duhet. Por gjithashtu, siç ju tham edhe në fillim të emisionit, ju urojmë shumë suksese dhe presidentat e klubeve shqiptare duhet kenë syt tek brezi I ri I trajnerave, jo se nuk kemi trajnera të ri që drejtojnë Superligën në kategoritë parë, por unë jam një nga ato partizanët që duaj që brezi I ri edhe djemve të ri që kanë mendime të reja, studiojnë, lexojnë gjatë gjithë kohës dhe sjellin futboll më të bukur për kampionatin tonë. Mirë, ja uroj edhe ne gjitha komplimentet. Mirë, përpara se të flasim për Abiznet Superiore, do të ndalemi pak te kombëtarja shqiptare, sepse pak më herët ka dalë edhe në një konferencë për shtyp trajneri kuqezive Eduardo Reja, I cili ka folur për misorin që do të luhet në Abu Dhabi ndaj Arabisë Saudite. Fillimisht ndjekim se çfarë ka thënë tekniku italian dhe rikthehemi për ta diskutuar. Kam dëshirën që të vazhdoj rrugëtimin dhe aventurën me Shqipërinë. Do të flas me presidentin dhe do ta diskutojmë këtë gjë. Unë kam dëshirën për të shkuar përpara dhe për ta çuar punën deri në fund për Europianin. Ja kam thënë presidentit që mund të shkojmë në Europian. Do të luajmë me Polonin, ku provuam edhe sezonin e mëparshëm. Kishim raste në atë sfidë me Uzunin dhe mund të flisnim ndryshe sot. Kam grumbulluar shumë lojtarë nga kampionati shqiptar. Nuk është se ata zvlejnë, por ju kam besuar shumë atyre që kam pasur deri tani. Shpresoj shumë që në këtë misore të më tregojnë sinjale pozitive që unë mund t'i konsideroj dhe t'i kem me vete për të ardhmen. Nuk do të toleroj më gabimet e minutave të fundit. Një lojtar duhet në fushën e lojës për 100 minuta, jo për 90. Aty tregohet karakteri. Do të marr masa nëse do të ketë gabime në të ardhmen. Kam folur me lojtarët pas ndeshjeve për të kuptuar se çfarë ka në kokë, sidomos në minutat e fundit. Mirë, Andi, trajneri thotë do të shkojmë në Europian. Mos ndoshta është edhe ky një premtim që atë ta mbajmë më shumë në stolin kuqezi? Përveç deklaratës trajnerit të reja, unë jam shumë I kënaqur që po zhvillohet kjo ndeshje në Arabi me futbollistë kampionatit shqiptar. E kemi thënë shpesh që duhet të ketë pa diskutim në listën e kombëtarëve shqiptare, duhet të ketë futbollistë nga kampionati jon, sepse ne duam që kampionati jon të bëhet një brand. Nëse duan të bëhet brand, pa diskutim duhet të ketë futbollistë në skuadrën kombëtare. Kemi futbollistë shumë talentuar që meritojnë plotësisht që të jenë pjesë e listës së ekipit kombëtar. E kemi thënë edhe rister thënë shpeshherë, ndonjëherë është dukur dhe si populizëm nga ana jonë që ne përkrajmë ose mbajmë më tepër anën e futbollistëve që luajnë kampionat shqiptar, por kjo nuk është e vërtetë. Nëse kemi një kampionat shqiptar të fortë, do kemi edhe një kombëtar pa diskutim të fortë, sepse futbollistët që luajnë jashtë Shqipërisë shumë mirë që luajnë, por nga krau tjetër këtu është shtëpia jonë, këtu është gjëja jonë, këtu është baza. Nëse kemi një bazë të fortë, ne shtym që të kemi një kombëtar shumë të fortë. Trajneri Reja pa diskutim don që të jetë trajneri I ekipit tonë kombëtar. Mos gaboj është 77 vjeç. Është drejt fundit. Ju e dëgjuat mendimin tim për trajnerët e ri ose jo të ri. Pra normalisht do kisha preferuar një trajner pak më të rinë mosh. Trajneri Reja ka një eksperiencë shumë të madhe në Serie A gjatë gjithë karrierës tij gjatë, por nga ana tjetër ka treguar që kemi pas problematikë theksuar. Ne kemi përmendur shpesh herë. Problematika e minutës fundit, ka thënë tekniku italian, duhet rregulluar pa tjetër. Përveç problematikës minutën e fundit, në disa ndeshje të veçanta kemi treguar që kemi zhvilluar futboll shumë të mirë, por në shpesh herë trajneri Reja nuk ndryshoi asnjëherë,
ai ka luetur gjithmonë me skemën 3-5-2 ose 4-4-2. Luetin Izrael në formë rombi, pra gjithmonë krahët e mbrojtjes tonë kanë qenë problematike, jo përsa i përket individve, futbolistave, sepse si Hysaj dhe Balio në krahën tjetër janë futbolistë shkëlqyer, ku po luajnë mjaft mirë kampionatet respektive Spanjë dhe Itali me Lazion, El Said Hysaj, por problemi është që këto dy futbolistë për ne që merrem me këtë punë gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj skeme taktike që është vendosur kanë qenë gjithmonë të vetmuar dhe skuadrat kundërshtare, sepse edhe të tjerët na studiojnë, nuk është që flen gjumë. Prandaj kanë sulmuar gjithmonë nga krahët dhe golat i kemi pasur nga krahët. Sepse nëse në ndeshje me Izraelin, po jap një shembull, me sushori i djathtë i Izraelit dhe mbrojtësi i djathtë që vinte mbrapa shpinën mbi pozicion Dasa, ajo ishte lojtari i ndeshjes atë ditë. Pra me El Said Hysajn që e vun me një problematik të madhe, sepse ishin 2 kundra 1 gjatë gjithë kohës. Patjetër që Abrashi u kthye që të mbylli zonat, por Abrashi nuk i kërkohet vetëm të jetë në fazën defensive, por i kërkohet të jetë edhe në fazën ofensive. Pra kushdo lojtar tjetër do të ketë një problematik. Pra trajneri Rea nuk ndryshoi asnjëherë dhe për mendimi im i sinqertë është që ndoshta do jetë më mirë që ne të kemi një trajner tjetër në krye të storit kuqezi. Mezani, Rea thotë që futbollistët nga kampionati shqiptar duhet të më bindin që unë t'i kem parasysh për në vimësi. Mendoni që ata do t'a kenë më pas një ftesë nga Rea në vazhdimësi dhe mendoni që është dikush një emër që duhet ishte në këtë listë sipas jush? Shiko, unë nuk mund të them që është një emër apo disa emra për të qenë në listë të kombëtares në vazhdim. Ndërkohë që e shohim edhe listën. Në ndeshje në vazhdim, unë mendoj që është gjë kjo ndeshje që po zhvillohet dhe kjo zgjedhje që ka bërë trajneri Rea është një gjë shumë e mirë për futbollistët shqiptar, futbollistët e kampionatit shqiptar, sepse normalisht janë ata tani që duhet të shprehin gjithçka të mundshme për të arritur dhe për të qenë pjesë e kësaj kombëtare. Trajneri Rea mendoi që mbas kësaj ndeshje do të jetë më në presion, pa diskutime. Ne nuk do ta shohim dot ndeshjen, paktën në bazë të asaj që un kam lexuar, pra nuk mund ta ndjekim të ndeshje, por vetvetiu ai do ta shikoj, një staf i tërë është pranë tij ose rreth tij për të parë këta lojtar për të ndjekur, pra do të jetë edhe ai më në presion. Detyra e këtyre futbollistave që janë grumbulluar kësaj radhe është që ta vendosin sa më shumë në vështirësi trajnerin Rea për zgjedhjet e tij në të ardhme. Kampionati shqiptar është një kampionat që është rritur jashtëzakonisht vitet e fundit. Është një kampionat që po të shikojmë çdo vit nga kampionati shqiptar largohen futbollista dhe luajnë në kampionate të ndryshme. Pse jo mos të jenë pjesë që kur janë në klubet shqiptare dhe jo vetëm kur shkojnë në klubet e huaja dhe luajnë aty dhe pasandej thriten për të qenë pjesë e kombëtares. Kështu që normalisht kjo është ndeshje shumë e mirë, siç e theksova, duhet ta vendosin në vështirësi trajnerin Rea për të arritur për të bërë pjesë në të ardhmen këta futbollistë. 1-2 apo edhe më shumë. Mund ta kem dhënë një mendim për pyetjen që u bë, ishte pyetje shumë me vërtet shumë e bukur. Normalisht kjo vlen shumë për vetë faktin që futbollistët e kampionatit shqiptar, nga kampionati shqiptar, duhet të tregojnë veten e tyre që e meritojnë të jenë pjesë edhe në ndeshje zyrtare nga FIFA dhe UEFA. Kjo ndodh për vetë faktin, kemi një precedent në vazhdimsi është bërë Federata Shqiptare e Futbollit ka zhvilluar jo vetëm kombëtarin A, siç po themi, por kishim edhe një kombëtar B. Në vitin 2010 ose 9 ose 10, mos gaboj, në kombëtarin B kaluan një fazë përgatitore 10 ditore në Antalya të Turqisë me trajnerin të ndjerë Josip Kuzhe, ku njëri ndërto isha dhe unë, që trajneri Kuzhe nuk kishte shumë informacion nga kampionati shqiptar, në atë kohë unë luaj me skuadrën e Tiranës. Pra, jo vetëm unë, por Odise Roshi, Sokol Cikaleshi, Jamir Yka, Bekim Balaj, Gilman Lika, Elis Bakaj, Vasil Shkurtaj ka qenë në atë grumbullim, pra ka qenë një plejad me të vërtet që u zbulua nga i grumbullim ku trajneri Kuzhe i dha dorën dhe këto futbolist më mbrapa bën një karrierë shumë të mirë edhe jashtë Shqipërie, por edhe kampionati shqiptar pati një psikologji dhe një hof tjetër. Kjo ndeshje në vlerësimin tim do të arrisi akoma më shumë kampionati shqiptar. Mirë. Mbetet për të parë kjo ndeshje miqësore, ndërkohë që ne do të flasim pak për atë se çfarë ndodhi dje. Mezani më në fund shlirohet surmi Partizanit, 4 gola shndojnë të kusht, por ndërkohë zhytet më shumë në krizë një Teut që nuk po di të reagojë apo jo. Pas fitores të Ignatjes mendoja se Teuta kishte filluar ta zgjidhte pak situatën, por me ndeshjen e djeshme mendoj që e ka vështirësuar akoma edhe më shumë, sepse nuk është problemi një humbje, është një humbje me një rezultat shumë të thellë. Teuta duhet tashmë të kishte kapur një ritëm ndryshe nga ai që ka deri më tani, por nuk ka arritur akoma. Ndërsa për Partizanin mund të them që
është në rrugën e dur për të fituar titullin kampion si vjet, është një skuadër që për post trajnerit që është i ri, është një skuadër që e ka pasur boshtin dhe si që edhe na ka mësuar gjithmonë të jetë pretendent për titull. U çliruan, më thoni që u çlirua sulmi ose shënuan shumë. Mendoj që ja ka mundësuar ndoshta dhe Teuta një golavarash të tillë. Pra, edhe për merit të mbrojtjes të Teutës, mendoj që ka pasur dhe mungesa, siç ka qenë dhe portieri, mendoj që ka munguar në këtë ndeshje. Pra, mendoj që ka qenë një ndeshje për Partizanin jo shumë e vështirë në fushë, sepse në letra pa diskutim që Teuta është një skuadër që na ka mësuar dhe ajo pa diskutim që në fushën e vet mos të toleroj në kuptimin që të jetë gjithmonë agresive, gjithmonë një skuadër e vështirë për të mposhtur. Por mendoj që më shumë se sa një fitore shumë e thellë për Partizanin për t'i dhënë shumë vlera, edhe pse nuk i mohen dot vlerat sepse është i pari dhe ka rezultate pozitive deri këtu, mendoj që është një Teut akoma e përgjumur, jo një Teut që mund të vendosë gjithë skuadrat në vështirësi. Ande, mund ta themi që pika më e dobët në këto moment është mbrojtja e Teuta. Ka pësuar 15 gola në 9 javë kampionat. Faktikisht, dua që edhe me Gentin, me Mezanin, të bëjmë një diskutim edhe më teknik, sepse edhe vetë emisioni, normalisht jemi mësuar që të shikojmë shumë klishe në për emisionin ndryshme, por duhet që të flasim edhe teknikisht, sepse ne jemi të fushës dhe kuptojmë më mirë. Duhet më ndihmosh edhe do të diskutojmë njërë me tjetrin, edhe nga dje e skuadra Partizanit, nisi si gjithmonë me një skem 4-4-2 në formën e rombit, ku po thuaj se ishin egzaksisht të njëjtët futbolistë që kishin nisur dhe 8 javët që la pas. Kjo skem jep mja favore Partizanit në vijat qëndrojt mesit fushës, sepse duke parë që Rombi, si Valentino Murata i, por gjithashtu dhe Rapa, janë dy futbolistë që nuk luajnë në krah, por janë futbolistë që luajnë mes në fushës. Matondo, që është për para mbrojtjes, është me të vërtet luan, është një ekspert për atë pozicion. Gjithashtu dhe Angel Hoti, që luan të midis dy linjave të utës, midis linjës mbrojtjes dhe linjës mes fushës, dhe shpesh herë e bënde konfuze, jo vetëm mbrojtjen e të utës, por jo vetëm mbrojtjen, por edhe mes fushën, pra akoma nuk u gjendë ai lojtari që duhet shkonte të markonte, ose duhet të markonte Jazgji, ose Karabeci, ose Emiliano Vila, ose Kuros, pra ishte një vështirësi shumë e madhe, ku skuadra e Teutës pësoj dy gola identik në të njëjtin pozicion, dhe pastaj psikologjia e futbolistave ra. Ndërsa skuadra e Teutës nga krahu tjetër, luajtim një skem 4-2-3-1, unë bashkë me Alban Gjianin ishim në komendin e kësaj ndeshje dhe ndoqëm me shumë vëmëndje. Skuadra e Teutës tentoj të prodhoj loj, duke që gjatë javës Bledi Shkëmbi kështë punuar në stërvitje ndryshimin e lojës dhe lojën në përkra, se Partizani luan egzaksisht si që luajti skuadra jonë kombëtare kundra Izraelit, pra në formën e rombit, ku problematika më e madhe që ta vesh të skuadrë, duhet ta sulmosh nga krahët, sepse si Adroj dhe Bugjela, në krahën tjetër, janë dy futbolistë që luajnë, janë të vetmuar në lojën një kundra një ose në lojën dy kundra një. Po, Lorenzo Villa shpesh herë doli dhe të krosoj, gjithashtu edhe në krahën tjetër, Qyrbja dhe mbrojtës i djathë Marku, Alban Marku, të dy ishin shumë aktiv, por fatkejsisht Teuta nuk arriti aty ku duaj, sepse, si që thamë, skema e Partizanit e bëri që lojtari, futbolisti Hoti, në disë linjave, të japi shumë punë. Ndërsa goli i shënuar nga skuadra e Teutës, ishe një gol model, një top i fituar i Karabecit mes në fushës, pasim krahun e majtë për mbrojtësin e majtë Idrizi, që duhet të theksojmë është një mbrojtës i djathë, po është improvizuar në krahun e majtë, triblojmë mjaftë bugur mbrojtësin Hadroj dhe krosojmë me këmën e majtë për Grudën që shënoj vetëm. Gjithashtu, trajneri Shkëmbi në këtë ndeshje ke preferuar Grudën majtë Sulmi, duke parë që këtë futbolist është shumë i shpejt dhe sulmuesin që ka kaluet dhe gjatë kësaj kohë Rubin Hebajn, ishe mas Grudës që ta mbështeste. Por, skuadra e Teutës në këtë ndeshje përveç golave që i pësoj, po them thjesht, në disa momente dhe ishte një skuadra e gjatë ku skuadra e Partizanit bëndë që fardonte në mes në fushës. Sidomos, Da Silva në të ndeshje ka qenë një nga më të mirë. Mirë, kalojmë edhe të këndeshje që do të luajmë sot, luajt Kastrioti Laçi. Do të ndjekim pa kronikën se si na vinë këto dy përballje dhe rikthehemi për sërje. Kastrioti do të mbyllë fazën e parë në sfidën përballë Laçit. Pas barazimit pa gole të marrë ndaj Partizanit në Elbasan Arena,
Krutana do të sfidojnë këtë herë skuadrën Kurbinase, e cila është stampuar në dy përballet e fundit të barazimet. Kastrioti do të tentojë që të sfidojë edhe Fatin përball një rivali ndaj të cilit statistikat janë krejtësisht në disfavor. Fitoria e fundit e Krutanëve është regjistruar 2 vite më parë, ndërsa në 10 ndeshjet e fundit mes tyre, 4 triumfe u takojnë Kurbinasve. 4 sfide janë ndarë në barazim dhe vetëm një fitore për Kastriotin. Laçi do të provojë këtë fundjavë që të reagojë dhe të gjejë fitoren e dytë që mungon që nga sfida nisëse e këtij kampionati me Teutën. Ndërsa në 2 ndeshjet e fundit kanë marrë nga një pikë në kryeqytet me Tiranën dhe në shtëpi ndaj Vllaznisë. Shqetësim në kampin Kurbinas ka qenë gjatë javës dëmtime në ndeshjen e fundit i Mazrekajt dhe Allës, çka i ka penguar për të mos qenë gjatë gjithë javës në formën më të mirë. Në stadiumin e Kamzës, Kastrioti Laçi është një sfidë që premton rivalitet dhe emocione. Mirë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me zëvendës trajnerin e Kastriotit, me zotin Kulish, e kemi në këto momente. Përshëndetje Klevisa, përshëndetje të ftuarve në studio, jemi në Kamës, aty ku Kastrioti do të presë në shtëpi sot Laçin, një sfidë që pritet vërtet me interes, por për të folur diçka më shumë në prag të kësaj sfide, kam këtu edhe zëvendës trajnerin e skuadrës Kastriotit, Bekim Kuli. Kuli, si kanë shkuar përgatitjet e kësaj jave në këtë sfidë përballë Laçit dhe sa rëndësi kishte ai barazim përballë kryesuesve të Partizanit javën e kaluar? Normalisht ndeshja është e vështirë sepse nga zona gjeografike kjo mund të quhet një derbi. Ekipet janë të dyja të mira, normalisht edhe Laçi ndeshën e fundit u paraqit shumë mirë, gjë që ne na ka rrit më shumë vigjilencën dhe kemi bë stërvitjet në mënyra të ndryshme se si ne ato ti sulmojmë në fazën sulmuese dhe si të mbrojmë në fazën mbrojtëse. Mendoj që do jetë një ndeshje fort. Sot për ne nuk do jetë Xhulio, Mehmeti edhe Donasani, gjë që janë lojtarë shumë të rëndësishëm për ekipin tonë. Por i kemi mendojmë se i kemi zëvendësuar me lojtarë të duhur dhe mendoj që ato që do vinë fushë sot do bëjnë maksimumin. Kurse për Partizanin, siç e pat, ndeshja ishte shumë e fortë. Edhe Partizani e tregoi edhe me dursin se çfarë ekipi është. Kështu që për ne mendoj që ka qenë një ndeshje pozitive edhe luajtëm në një fushë shumë të vështirë siç është Partizani, morëm maksimumin edhe jemi të kënaqur për atë pikë që realizuam atje. Nuk e di nëse kanë ndonjë pyetje nga studio. Do të thjesht një pyetje ngacmuese për Kulin, se ne javën e kaluar ju uruam që ai do të vijonte që të qëndronte edhe për 7 javë të tjera, duke qenë në krye të skuadrës, por çfarë ndodhi të vjen keq që nuk zgjati më shumë kjo aventurë Kuli? Me të thotë drejtën nuk më vjen keq fare, sepse jam mësuar në jetë edhe nga familja im që jeta është risk edhe për mendimin tim ajo pankini për këtë çelës. Unë bëj detyrën time si mbështetësi ati dhe jam shumë i kënaqur në këtë detyrë që kam. Mirë, një pyetje të shkurtër nga Andi, po. Jemi një nga Përshëndetje Andi. Një nga futbollistët më të mirë që kanë nxjerr kampionatin shqiptar. Keni luajtur edhe jashtë Shqipërisë në Turqi. Gjithashtu keni pothuajse keni shëtitur në çdo skuadër të Superligës shqiptare dhe keni qenë një nga numrat 10 më të mirë për gjithë nostalgjikët e Kavajës, po e bëra këtë hyrje, por edhe për gjithë ata që na kanë harruar në një farë mënyrë. Normalisht tani jeni trajner tek skuadra e Kastriotit, që keni bërë me të vërtetë është një nga skuadrat që është në preferencat e mia, sepse është një skuadër shumë luftarake, ku ka një balancë mjaftë mirë, keni shënuar vetëm 4 gola, është problematik në fazën sulmuese, ndërsa keni pësuar 5 gola në 8 ndeshje. Është një skuadër që jep gjithçka në fushën e lojës, i manë linjat afer, gjithashtu në ndeshje kundra Partizanit keni pritur pothuajse gjatë gjithë lojës skuadrën e Partizanit brapa, por sot është një histori tjetër, sepse luani kundra skuadrës Laçit, që është në vendin e fundin tabelën klasifikimit, dhe pyetja ime për ju është si do ta vendosni sot skuadrën? Faleminderit për komplimentet, Nandi, na bënë nostalgjik. Por vitet i ikin, ne jemi të kënaqur me çunat që po prodhon Shqipëria sot, por unë mendoj që sot do jetë një ndeshje e fortë. Ne ekipin e kemi përgatitur shumë mirë, si në aspektin fizik edhe atë taktik. Unë mendoj që ekipi jonë të shfaqet shumë agresiv sot, sepse ky 3 pikësh na bë shumë mirë. Por jemi koshend që ekipi Laçit edhe i duhet pikët për të dalë nga ujrat e ftohta ku po lëndron.
Unë them që t'ja lejmë fushës të bëtë një neshje bukur dhe qatë këtë saktu i madhë i Zotë pësaj, ajo t'jetë e dura për më njëra për ne ose për ato. Kulje dhe një batut të fundit që ta mbyllim mirë këtë intervjis me ju, duhet ta pranosh publikisht që nuk e ke tërbluar asë njëra Andi Lilën. Për Zotin Anda nuk e maj men, po edhe në qovë se nuk kam tërblu s'ka gjë se jam i knaqë, sepse jemi nga i qytete dhe nuk e kam problem të pjesë. E për da themo që më ke tërbluar disa herë, sepse ke qenë nga futbolistët me shumë vlera, me shumë teknike, dhe ke qenë nga numra 10 më të mirë. Nuk e di e keni ndarë me Devi Mukën, kush ishte më i mirë, ju apo Devi? Unë mendoj që Devi ka qenë klas tjetër. Unë edhe Bylikbashi vim mas Devit, nuk diskutohet. A e pranoj këtë gjë. Faleminderit. Mirë, e falenderojmë trajnerin Kulin, ndërkohë që me Zani mund të quhet një nga ato ndeshje derbi përballja mes Kastrioti dhe Laçit, ndërkohë që në 6 ndeshje Kastrioti nuk ka mundur të fitojë dot. Shiko, dy fjalë për Kastriotin duhet i them, sepse jo se më ka befasuar, sepse edhe vjet Kastrioti ka bërë jashtëzakonisht mirë. Por është një skuadër që ndjek trajnerin, është një skuadër që i përgjigjet mënyrës dhe stilit lojës të trajnerit, është një skuadër, si që tha dhe Andi, një skuadër e shkurtër gjithë kohës, dhe mbi të gjitha është një skuadër që di të pozicionohet ose di i një mirë, mjaft mirë kundërshtarin që ka për balë. Pra në qofë se neve pam ndeshin e kaluar një Kastriot, kundrejt një Partizani dhe ankesat e edhe ndoshta dhe të trajnerit që jo mbyllët shumë brapa, normalisht kjo është gjë e mirë, sepse trajneri dhe lojtarët së bashku me të njohin skuadrën, njohin cilësit e gjithë se cilit, dhe pa diskutim që do t'i përgjigjen çdo skuadrë në mënyrën e durë, në mënyrën e përshtatshme. Dhe këtë trajneri Çela, po dhe lojtarët, njohin mjaft mirë dhe dinë mjaft mirë dhe e kanë shfaqur mjaft mirë në këto momente. Për të kthyer tek Laçi, mendoj që është do të jetë një ndeshje shumë e luftuar kjo e sotmja. Unë e thash dhe në një herë tjetër, në një emision tjetër ku ky Laç nuk po jep atë agresivitetin e duhur siç na ka mësuar gjatë gjithë kohës skuadra e Laçit të jetë, por po e jep Kastrioti. 12 muaj pa fituar Laçi, nuk ishte ndodhur në 13 sezonet e fundit kjo gjë me Zanin. Unë kam qenë një trajner i Laçit dhe normalisht kam kaluar mjaft mirë. Po ishit ju me Zani në vendin e Vukićevit, çfarë do bënit? Do largoheshit në këtë situatë? Nuk mund të flas për këtë gjë, sepse normalisht unë jam trajner dhe ai është koleg pa diskutim dhe nuk dua që t'i kësaj teme. Mund të them vetëm që Laçi në këtë periudhë nuk është më ajo skuadra agresive, pra nuk të trëm si skuadër. Gjitha skuadrat, paktën kur kam qenë unë trajner, gjitha skuadrat që të vinin në Laç ose edhe kur kam qenë trajner i Flamurtarit ose i Luftëtarit, gjitha skuadrat që shkonin Laç, pra shkonin me mentalitetin që okay, po aty po shkojmë dhe aty do të jetë një ndeshje shumë e luftuar. Pra që aty skuadra niset me një psikologji tjetër. Ndërsa sot unë shikoj që gjitha skuadrat shkojnë edhe pa diskutim që fitojnë lirshëm ose ky Laç nuk po e tregon atë agresivitetin e dur siç na ka mësuar ose siç e ka karakteristik. Të po e tregon Kastrioti. Sot është momenti që ata futbolistë ta kuptojnë këtë gjë dhe të mësojnë edhe ndoshta edhe nga lojtarët e Kastriotit për agresivitetin ta shfaqin në këtë ndeshje. Dhe mendoj që duke njohur mentalitetin e presidentit që është aty po dhe stafit përveç se trajnerit sepse normalisht nuk e njoh, mendoj që do t'ja ken kësaj radhe do t'ja ken gjilpërën do t'ja ken ngulitur mirë, mendoj në mendje. Mirë, Andi Kastrioti, një skuadrë e pamposhtur në shtëpi. 5 nga 9 pikët, Kastrioti pikërisht i ka marrë në shtëpinë e saj. Faktikisht nuk është shtëpia e Kastriotit. Kastrioti ka shtëpinë në San Kruj, të një stadium i shpalur nga UEFA, diku në vitet 90, si një nga stadium më piktoresk të Evropës, sepse për vetë pozicionin geografik që ka ky stadium. Pra shpresoj shumë që komuniteti, bashkia, të regullojnë këtë skuadër, ku qytetet tona ne dim shumë mirë që nuk kemi një jetë sociale shumë të lartë, pra një ndeshje futboli njërë në dy javë ose njërë një javë, do t'ishte mjaft mirë edhe për komunitetin atje, por nga ana tjetër njërë të rikthemi dhe shikojmë Kastriotin e sotën, është një skuadër, si që e citova dhe në deklaratën kur Bekim Kuli ishë për balnesh, është një skuadër që luan shumë gusht, linjat luan shumë gusht,
ka një mbrojtje mjaft mirë, janë lojtarë të shtatë lartë, dhe gjithashtu portieri Sali në ndeshjen e fundit, sidomos me Partizanin, bëri me të vërtetë një ndeshje fenomenale. Gjithashtu Karakaçi më ka pëlqyer në si numër 6 përpara mbrojtjes, që është ai që është nuk bin shumë sy tek publiku ose tek media ose tek njerëzit, por tek ata që merren me siç është Gendezani, është një futbollist me të vërtetë që i bën punë shumë skuadrës. Gjithashtu dhe Hasani sot që është një mungesë për skuadrën e Kastriotit, është një problem në vete, sepse çdo top kalon nga këtë futbolist. Mirë, me që po flasim për futbolistë ndandi, formacionet e fundit na e thot kolegu Eldorado Aga. Po, Eldo. Përshëndetje edhe njëherë tjetër Klevisa, për sa i përket formacioneve, skuadra e Laçit do të shkojë në një rreshtim 4-4-2 sot, një lloj si rreshtimi i javës kaluar, në por do të jetë Daj Sinani, duke filluar nga djathta për sa i përket mbrojtjes, Roganovic, Velkovski, Turkaj dhe Ziko. Me sfush Cucin, Manellari, Boris Juk dhe Ujka. E dy lojtarët cilët do të jenë të pozicionuar në sulm, Adeleke dhe Mazrekaj. Për sa i përket skuadrës Kastriotit, ka dhe një ndryshim për sa i përket vendosjes e lojtarëve në pushtën e lojës, ku në por do të jetë Sali, do të jetë në katër mbrojtës Elmani, Stojanovic, Kodra dhe Rami. Dy lojtarët përpara mbrojtjes, Ona Luka dhe Karakaçi, Zogaj, Çela dhe Greca, cilët do të jenë në mbështetje të Gabriel Morbek, i cili do të kryesojë sulmin sot për skuadrën e Kastriotit. Mirë, faleminderit Eldo. Komentojmë pak fillimisht formacionin e Laçit, Andi. Kemi eksaktësisht tek skuadra e Laçit kemi vetëm një zëvendësim, është pothuajse i njëjti formacion, mungon Albi Alla dhe vendin e tij e zëvendëson Velkovski, apo jo? Velkovski në qendër mbrojtjes, gjithashtu, e zëvendëson Turkaj dhe Velkovski, ndërsa nga krau tjetër i vetmi risin në formacion këtë javë është Manellari, që është një mesfëshor qendror. Vlerësimin tim është një lojtar punëtor nga ato që skuadrës Laçit i duhet, për atë që tha dhe Mezani, që akoma nuk jemi parë atë zjarrin tek këto futbollist. Ndoshta ky zjarr, sepse dohet ta diskutohet në analizën që u bët, ky zjarr vjen se nga futbollistët, vjen nga klubi apo vjen edhe nga stërvitshmëria, sepse un kam vënë re që skuadra e Laçit është në disa raste është një trajçme, vrapojnë shumë futbollistët, por nuk kanë ndrimin e marshëve. Ja kam bërë pyetje edhe trajnerit të skuadrës Laçit, zotit Vukičević, që kjo skuadër në vlerësimin tim nuk e ka atë shpërthimin. Sigurisht që në stërvitje kërkohet maksimumi ose kërkohet agresiviteti, pra edhe stërvitet është diçka që edhe stërvitet është diçka që edhe lojtarët duhet ta kenë karakter, sepse normalisht duhet të kesh dhe lojtar të tillë me karakter që të jenë agresiv dhe ta kërkojnë me ngulm këtë mënyrë të luajturi. Pa diskutim që është, kur them në stërvitet, është kërkesa që i bën trajneri. Tu është, pra, në qoftë se trajneri do të kërkoj një lojë të fort, agresive, dhe normalisht lojtarët duhet i përgjigjen asaj kërkese që kërkon trajneri. Në qoftë se trajneri kërkon një mënyrë loje taktikisht ndryshe, pa diskutim që ata do t'i përgjigjen asaj. Pra, është diçka që nuk ne mund ta supozojmë nga jashtë, por brenda nuk e dim se si është. Pra, mund të jetë diçka taktike e trajnerit e kërkuar kjo mënyrë të luajturit, duke kërkuar më shumë taktikisht të vej tek mënyra e golit dhe duke i friksuar taktikisht skuadrat, sesa ajo që të jetë më shumë agresive dhe më shumë kërkuese. Që kjo është diçka që neve thash vetëm mund ta supozojmë. Po. Ndërkohë që do të ketë Kastrioti në këtë ndeshje edhe Emiliano Çelën, i cili është falur nga dënimi nga Federata Shqiptare e Futbollit, por gjithsesi ne flasim pak tashmë për Kuksin dhe Ignatian. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi përsëri. Më në fund, skuadra e Kuksit është ringjallur dhe Ilaçi kryesor pa dyshim që është trajneri Enkelejt Dobi. Verilindorët me tre fitoret e fundit janë afruar ndjeshëm kreu të klasifikimit. Zhblokimi Bashës dhe vazhdimësia e Barbosës janë sinjale mjaft të mira për sulmin. Statistikat pashtu janë ato që flasin qartë, Kuksi ka shënuar 10 gola në 5 ndeshjet e fundit, por një tjetër pikë kyçe është stabiliteti në mbrojtje, edhe portieri Tafas është siguri për katër këndorin. Përshtatja e futbolistëve me njëri tjetrin dhe harmonia pashtu është rikthyer me ardhjen e Dobit në pankin. Prandaj edhe në këtë pik, puna e trajnerit ka dhënë rezultat. Ajo fest në dhomat e zhveshjes, pas fitores me Erzenin, tregon qartë se sa po vuante psikologjikisht skuadra. Kuksi mori fitoren e tretë radhazi pa pësuar gol, ndërsa realizoi dyherë në portën e Erzenit, që më parë nuk ishte pësuar në shtëpi. Tashme ekipit i duhet vazhdimësia dhe në javën e 9 për ball do të ketë Ignatian. Rogozhinasit vinë pas tre barazimesh dhe një humbje, por kujdes,
Në pankin tashmë do tjetë Shpëtim Duro, i cili do të debutoj ndaj një skuadre që ka drejtuar më parë, madje tekniku kryeqytetas nuk humbi as pak kohë teksa pa nga afërve rilindorët në përballje ndaj Shijakasve. Egnatia është një skuadër me potencial, prandaj detyra e Duros është që diçka të tillë ta reflektojë në fush. Në 4 takimet e fundit të luajtura mes Kuksit dhe Egnatias, verilindorët kanë fituar 3 dhe në një tjetër kanë ndarë pikët, ndërsa i gjithë vëmendja është tek ajo se çfarë do të ndodhë ditën e shtunë. Dhe do të shkojmë më një herë në Kukës, ku kolegu Ermal Muskaj do të na flasë edhe për formacionet e fundit. Po, përshëndetje Klevisa, do doja ta nisja pikrisht tek fundi i kronikës. Trajneri Dobi në një farë mënyrë i druhet. Në thonjza një lloj misteri që mund të prodhojë sot skuadra Egnatias, duke qenë se do të drejtohet nga një trajner me shumë eksperiencë si Shpëtim Duro, edhe pse ndoshta nuk e ka patur as pak kohë në dispozicion për t'i dhënë ndoshta një tjetër ritëm, një tjetër impakt skuadrës. Të dy ekipet vinë me ndryshime, ka mungesa. Formacionet do të jenë këto. Skuadra e Kuksit do të luaj me Tafas në port, pastaj Bytyçi, Ferreira dhe Ebert. Është treshe e mbrojtjes nga krahat Meksi dhe Haxhiu, në mesfush Vlezri Taipi, Shqiprin dhe Gjilbrim Taipi. Ndërkohë që Basha do të luaj në vendin e Gjasit i dëmtuar, Barboza dhe Berisha. Ky është formacioni i skuadrës së Kuksit. Disa ndryshime edhe në formacion në vendosje, pak a shumë tek skuadra e Egnatias. Shpëtim Duro do të luaj me Sherin në port, pastaj ka preferuar në mbrojtje Mikael Akbekpornun së bashku me Atandën dhe Mbalotën. Treshe e mbrojtjes nuk ndryshon mbrojtja me tren në qendër, nga krahet janë Fangaj dhe Musta, në mesfush Hamzat Fernando dhe Zeinullahi, ndërkohë që në sulm është Camaj dhe Delar. Është një 3-5-2 pastër për skuadrën e trajnerit Duro në këtë përballje. Mirë Ermal, të falenderojmë. Me zani, sa do ndimoj ky fakt pikërisht Duron që të luaj ndaj ish skuadrës e ti, pra në këtë përballje të parë si trajneri Egnatias? Unë nuk mendoj se do të ndimoj fakti që do luaj kundra skuadrës të ti, por mendoj që do të ndimoj fakti që lojtarët që kanë dispozicion do duan të shprehen, do duan të shfaqen kundrej trajnerit të ri. Kjo është një ndim shumë e madhe për trajnerit, sepse normalisht kur ndryshimi i trajnerit bën që të futbolistët të japin diçka një marsh më tepër. Është e gabuar gjithmonë, e kam theksuar gjatë gjithë kohës këtë gjë, që normalisht një futbollist duhet luajnë në mënyrë të njëjtë gjatë gjithë kohës. Pra të jenë profesionist në shkallën maksimale gjatë gjithë kohës, por ky nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Ky fenomen ndodh gjithandej kur ndryshimi i trajnerit lojtarët japin një marsh më tepër dhe kërkojnë që të shfaqen akoma dhe më mirë për të pasur një panoram më të gjerë ose më të mirë trajneri kundrejt tyre. Ndërkohë që mungon ndreca, një mungesë e madhe për Dobi Nandi, ndërkohë që edhe Gjasi për shkak të dëmtimit nuk do të jetë sot. Normalisht Gjasi është futbollist shumë i mirë pa marrë nga fundi, është futbollist shumë i mirë në krahun e djathtë mes fushës së Kuksit. Është një nga ato futbollistë në lojë 1-1 është mjaft i rrezikshëm dhe krijon e përsin, ka pasuar, ka shënuar, është një nga ato futbollistë në vlerësimin tim nga më të mirë të huaj të Superligës tonë. Ndërsa në krahun tjetër Dreca, edhe ky është një futbollist i Kuksit që ka luajtur mjaft mirë në këto 8 javë të para, sot mungon dhe zëvendësohet nga Meksi, një djalë i ri që në vlerësimin tim mund të bëjë mjaft mirë. Ndërsa themi për Gjasin krahun tjetër që do të zëvendësohet nga Haxhiu në vlerësimin tim, një futbollist shumë i shpejtë. Pra skuadra e Kuksit me ardhin e trajnerit Dobi po tregon një stabilitet, po tregon që ndryshon në varësi. Dobi është shumë interesante dhe duhet ta përmendim. Ndryshon në varësi të rezultatit dhe në varësi të kundërshtarit. Ndryshon skemën taktike, ndryshon dhe elementë të ndryshëm, ndryshon edhe fytyra lojtarësh në propozicionet ndryshme, sidomos në fazën sulmuese. Jo vetëm Dobi, por edhe disa trajnerë tjerë bëjnë këtë që ne do ta themi pa diskutim. Pra skuadra e Kuksit është në ngjitje. Ndërsa skuadra e Egnatias mungon Jackson i dëmtuar dhe zëvendësohet nga Fejzullahu. Mungesë është edhe Erdon Mihana, apo jo? Dhe Mihana është një mungesë e rëndësishme, sepse ka qenë edhe ai pjesë e skuadrës titullare kur Egnatia drejtohej nga trajneri Tetova, një trajner që në vlerësimin tim bëri mjaft mirë, një skuadër shumë simpatike, një skuadër që në 5 ndeshje nuk psoi as i gol, përfshim edhe 2 ndeshjet e kupës kundër Shkumbinit. 7 ndeshje pa psuar asnjë gol, humbi si humbi në ndeshjen kundra Teutës në minutat e fundit, që kush e mendonte, por futbolli është aq i bukur, dhe
u shërkua, tani është trajneri Duro që faktikisht vlen. Unë jam vetë një ish futbolist dhe kur ndroj trajneri, pa diskutim doja gjithë se cili donë të regoj vetën e ti, por nga ana tjetër është pak problem sepse futbolistët nuk din filozofinë të trajnerit, nuk din se çfarë ky trajner kërkon më sakt dhe në raste të ndryshme mund bëhen edhe konfuz dhe futbolli është i çuditshëm, mund të shkohesh dhe pastaj nuk di se si. E mira e kësaj sfide kemi një kukës të rilindur me trajnerin Dobi, pra një kukës me efikasitet në sulm, ndërkohë që ka dhe një mbrojtje të stabilizuar. Po ta shohim në 5 ndeshjet e fundit kanë 10 gola të shënuar dhe vetëm asnjë gol pra të psuar. Shikoj, kjo e tregojnë rezultatet, në momentin që rezultatet janë pozitive, në momentin që kanë ndryshuar skema taktike, në momentin që kanë ndryshuar psikologjia e kësaj skuadre, nuk mund të thuash ndryshe që trajneri ka bërë një punë të mirë gjatë kësaj periudhe dhe skuadra e Kuksit ka ndryshuar me ardhjen e trajnerit Dobi. Pra, ne aty pam rezultatet. Po, shikoj, më vjen keq, unë këtu është diçka që duhet i dhënë merita ati që i ka, që i duhet dhënë merita. Pra, nuk mund të mohojmë këtë merit që ka treneri Dobit në këtë moment. Faktikisht, futbolistët u përzjodhen gjatë fazë përfitore në verë nga treneri Skënder Gega, futbolist që ne kemi thënë shpesh me goxha kualitet, ndërsa treneri Dobi po merë frytet e kësajt, po i vendos futbolistët në pozicionet e duara, futbolistët janë në formën e tyre maksimale. Një gjë që më bën përshtypje është që luan shpeshherë e shikojmë Kuksin që luan një 3-4-3 dhe të tre sulmuesit nuk janë dy wingera që janë nëpër krah, por janë të dy sulmuesit që luajnë afër sulmuesit që ndroi Barbosa dhe krahat shtyn. Pra, është një, shumë rëndësishme. Mendoj që është një mënyrë si taktike e kërkuar nga trajneri, pa diskutim se çdo kush ka filozofinë vet. Mund të jetë Barbosa ai që do ta marrë në vazhdim si përdore skuadrën e Kuksit, le ta themi kështu. Shikoj, shumë shpejt për të thënë që Barbosa do jetë ai që do ta marrë përdore, sepse normalisht Kuksi ka 11 lojtar plus pjesa tjetër që janë shumë të rëndësishëm dhe ata. Në këto momente Barbosa po treguhet disi më i rëndësishëm. Ndoshta më decisiv se sa të tjerët, por edhe Basha nuk është një lojtar që për tu nënvlerësuar. Berisha gjithashtu. Berisha gjithashtu, pra me flasim për repartin e sulmit gjithmonë. Kështu që mendoj që janë disa lojtar dhe shumë shpejt për ta thënë këtë gjë. Doja të theksoja diçka tjetër në lidhje me atë që tha Andi që u përzgjodhi nga trajneri Gega. Mendoj që trajneri Gega ka bërë një punë mjaft të mirë me këtë skuadër, sepse normalisht po shihen dhe frytet tashi. Thjesht ka qenë çështje ndoshta psikologjike, por është dhe ajo pjesa për t'i dhënë një skuadër e re ku ndërtohet do kohën e vet. Pra, unë mendoj që tashi ka ardhur koha që ky Kukës të vazhdojë dhe vetëm të rritet, kështu që është momenti i dur. Ky është momenti i Dobit dhe pa diskutim që duhet ta shfrytëzoj këtë moment. Ndërkohë që do të luhet me tifoz ndeshja Andi, edhe pse ishin të dënuar, e ka paguar gjobën presidenti Gjitsi, ndërkohë që ka qenë mjaft i ashpër në një deklaratë që ka dhënë për mediat, i ka quajtur madje pseudo tifoz që nuk do t'i shoh më në stadium. Me të vërtetë e përkrah presidenti Gjitsi në këtë moment, pavarësisht se në disa intervista që kemi pasur përballë kemi pasur edhe disa debate, por në këtë moment ja plotësisht drejt, pa diskutim nuk i lejohet as kërkujt të cënoj shëndetin e një futbolisti aq më tepër, sepse edhe kushtetuta e Shqipërisë thotë liria jote është deri aty ku cënohet e drejta ime. Pra, stop deri këtu, nuk duhet të asesi të hedhim sendin në fush, ai që hedh sendin në fush, të marrë përgjegjësi, të shkojë në burg, edhe mos të bëj gjeste të tilla, sepse futbolistët janë, se kemi thënë shpesh, futbolli është një sport sakrifice, është një sport adrenaline, është një sport që pulsi është 200 në momentet caktuara, dhe të pranim dhe një shishe tek në ftyrë të çajemi, dhe pastaj situata bëhet ashtu. Shumë mirë ka bërë presidenti Gjitsi që ka paguar gjobën Federatës Shqiptare e Futbollit, që të jetë me tifoz, sepse kuksianët janë njerëz me të vërtet që unë i vlerësoj shumë, janë qytetarë, dhe ndonjë problematik nuk mundet asesi që të përfshi gjitha dhe qytet që unë e respektoj. Mirandi, që t'japi minutazhin që i duhet edhe Vllaznisë dhe Bylisit. Fitoi skuadra Shkodrane, ka patur shumë polemika në përfundim nga ballqiotët. Faktikisht e kemi thënë shpesh, po thuaj se çdo javë që ne do të promovojmë futbollistët e ndryshëm në kampionat shqiptar, do flasim fjalët më të mira për arbitrat, do flasim fjalët më të mira për tifozët, por në momentin që do ketë problematik, pa diskutim do flasim, që në momentin e parë që unë kam
vendosur që të jem pjesë e skuadrës së Oversport të Tibo Gol, kam thënë që do tregoj integritetin tim personal, pa diskutim, ndonjëherë do ta vim gishtin edhe aty ku nuk duron të kuvëm. Patjetër në ndeshjen kundra që u zhvillua dje në Shkodër kundra Vllaznia kundra Bylisit, kishte 2-3 episode ku presidenti Kaplanaj u shfaq në intervistë për opinionin publik shumë i shqetësuar për skuadrën e tij që në disa raste të ndryshme i bëhen padrejtësi për sa i përket gjyqtarëve. Vlerësimin tim kjo ndeshje kishte 2 episode. Unë nuk e ndoqa ndeshjen për arsye se ishte në të njëjtën orar në koment me Alban Xhianin, Teuta Partizani, por episodi minutën 96, që është përkat brenda zone e portierit dhe mbrojtësit, ka një kontakt të dukshëm, minimalisht duhet të thirrej vari dhe arbitri Beqiraj duhet të akordonte 11 metrësh vlerësimin tim, sepse është 11 metrësh i pa dhënë. Gjithashtu, skuadra e Bylisit ka pretendime të tjera, me intervistën që unë dëgjova dje presidentin e skuadrës, ku ai nuk ka problematik vetëm me gjyqtarin Beqiraj, por edhe me dhomën e varit, me asistentin Kredens Meta, që duhet ta kishte thërritur me patjetër arbitrin kryesor në var dhe pastaj duhet ta vendoste arbitri kryesor. Kjo është minimalisht, duhet të marrë përgjegjësi personat që kanë gabuar për këtë, sepse Mezani është trajner, unë jam një ish futbollist. Skuadra e Bylisit humbi, po themi, humbi një pikë që në fund sezonit mund t'i kushtoj kategorinë dhe një investim kaq të madh. Për trajnerin Mezani që ashtu, një humbje sepse është humbja e tretë e Bellajt, mund t'i kushtoj dhe bankinën, mund t'i kushtoj dhe karrierën. Pra po themi, nuk mundet, kurse un kam një opinion timin për arbitrat që do ta shkruaj në një nga këto ditë, pa diskutim, një arbitër nuk duhet të ndikojë fare në ndeshje futbolli. Një arbitër nuk ekziston. Sa që do të arbitrat duhet ta dinë këtë gjë. Sepse futbolli më përpara është luajtur edhe pa arbitra. Po vjen vari, do vi dita që do luhet pa arbitra. Pra nuk ekzistojnë vetëm futbollistët në fushën e lojës. Ato janë më të rëndësishmit. Nuk ka tjetër. Pra arbitrat nuk duhet të jenë protagonist kursesi. Do t'i ja kërkojmë me ngulm të gjë, sepse nuk mundet që të hahet haku i njërë skuadrë, apo i skuadrë tjetë. Nëse do t'ishte anasjelë për Vllaznin, pa diskutim që këtu do jemi edhe do të thejmë me të madhë. Mezani, opinioni jotë shkurtimisht pra sa e vrasin vendimet të tila futbolin, le ta themi kështu. Edhe ju shpeshere, ngrinit zërin, ishit irrituar me gjyqtarët, ju kemi parë shpesh kur mereshin vendime jotë drejta, apo ja? Shiko, në ato momente pa diskutim, sepse adrenalina është në shkallë maksimale, nervozizmi, po ashtu presioni është i madhë, nuk diskutohet që edhe ne mund të gabojmë, pra shikojmë në një mënyrë dhe jo në mënyrën e dur. Pas andej, kure shikojmë më mbas më qëtësi, atëre kuptojmë që është diçka që nuk është ashtu si që mendoja unë, për shumë, ose si që jam shprehur. Por unë mendoj dhe shpresoj shumë që këtë vit, duke marë parasysh që ka dhe shumë arbitra të rinj që janë futur në këtë sistem, pra në Super League si vjetë, të bëjnë më të mirë në mundshme të jenë sa më shumë korekte dhe t'i dëmtojnë sa më pak skuadrat, edhepse mendoj që dëmtimi është normale njerëzor, pa diskutim, si që gabojnë në trajnere, gabojnë dhe futbolistat, gabojnë dhe arbitra. Shu që shpresoj që të ketë sa më pak gabimet të tila në ndeshjet në vazhdim. Shpresojmë. Mirë, ndjekim ndeshjen mes Kuksit dhe Gnatias Kastrioti Laçi, ndërkohë që bashkë në Tibo Gol do të kthehemi përsëri pas përfundimit të 45 minutave të para. Kuksi dhe Gnatia përplasen për llogaritë e javës së 9-ta Biznet Superiore. Miqtë të Oversport dhe Tibo ju përshëndes me pamje të drejtë për drejta nga Kukës Arena. Vendasi do të provojnë të marrin fitoren e 4 radhazi. Ka nisur takimin në Kukës Arena. Kuksi përball Gnatias. Pritet edhe kontributi i Bashës. Ndjekim këtu Camaj. Mund të godas përpara zonës. Vjen pasimi Zeinullahi. Mund të bënte më shumë padyshim. Shqiprim Taipi, Berisha është në kraun tjetër, kombinimi me Barbozën, edhe njërë Shqiprim Taipi, vjen me shpejtësi, Mala Gjiu futet në zonë, mund të akrosoj, vjen pas i ti, për para zonës, goditja e Barbozës, ndale topi. Njëse Taipi me këtë harkim, për Ferreira, nuk mërim do të asë Ferreira dhe asë Barboza. Tjetër mundësi e mirë për Verilindorët. Përsëri nga krau i djathtë, tjetër krosim, Barboza me kokë, çfarë pritje, vazhdon aksioni, tjetër topi i devijuar, goditje nga këndi, nuk arrin dot Haxhiu të adresoj topin në portë. Pran golit Kuksi,
aksion mjaft i mirë i skuadrës së Dobit. Tjetër vertikalizim për para, shfaqet edhe një herë Imala Xhiu brenda zonës, mund ta pasojë tani gjithnjë Xhiu Barboza është lirë përpara zonës goditja, nuk gjen koordinimin. Gabriel Barboza sa keq e ka goditur atë top. Këtu i fiton topin Hamzat, nis Delarge, është i shpejt nga kraju i djathtë tani Delarge, mund ta krosojë, mban topin Delarge, arrin kaloi për një çast gjithnjë zonë Delarge përpara zonës e pason për Zeinullahin më tej Cama i vjen dhe Hamzat. Goditja e tij është ndalur nga Zeinullahi i pa fat tani Hamzat Barak. Gabon Barak niset Musta mundsi kundër sulmi, janë tre lojtarë tek Natjas. Musta mund pasoj, vjen vertikalizimi për Delarge, mundsi e mirë në zonë Delarge, fintja Delarge vazhdon ta mbajë topin është në Delarge dhe dorëzon Matej. Shqiprim Taipi. Gjelbrim Taipi, argimi për Barbuzën. E ka goditur topin dhe të shojmë këtu pran golit edhe njerë Kuksi tani. Merë pak ritëm ndeshja. Dy aksione që dhurojnë emocione. Sa nga një raport në tjetërën. Fortesa e Kastriotit vazhdon të qëndroj krenare pamposhtur me Laçin, i cili do të përpiqet të thyej pasdyshmërinë e krutanëve sot në shtëpi. Zogaj që nuk i ndahet Mazrekaj që ka arritur të krijojë hapësirë, mundësie për goditur Mazrekaj, çfarë pritje! Çfarë pritje, çfarë ndërhyrje Sali! Arrin të shpëtojë skuadrën e tij nga një gol i sigurt tashmë. Mazrekaj do të jetë një skem Manellari. Më pas vjen kjo goditje, çon në rrjet Ujka, fantastik, çfarë goli! Ujka, një skemë fantastike tashmë që jep rezultate e saj, një skemë provuar në ndeshjet e mëparshme, por janë dashur disa përpjekje, disa tentativa që të vinte dhe goli, një pasim fillimisht nga Mazrekaj, Manellari që e lë për Ujkën. Kodra, krosimi i tij drejt Morbek, po pas kjo goditje. Një goditje vërtet e mirë e Çelës. Me dy lojtarë që pristin, Morbek dhe Çela. Kanë përfunduar pjesët e para ku Laçi është duke triumfuar ndaj Kastriotit me golin e Ujkës, ndërkohë që në takimin tjetër nuk kemi ende gola me Kuksin dhe Ignatian që janë në barazim 0-0. Me Gentian Mezani ndalemi fillimisht tek Laçi, një skuadër që tentoi gjatë gjithë kohës, ishte kërcënuese, por edhe Kastrioti u zgjua në minutat e fundit apo jo? Sigurisht, Kastrioti e nisi do të thosha pak më i tërequr se sa skuadra e Laçit, i la më shumë hapësira. Jo sepse goli erdhi nga mënyra e të luajturit Kastriotit, erdhi për pasojë të një mos përqendrimi do të thosha ose një pozicionimi i gabuar në një goditje standard siç është goditje këndit. Kështu që kjo ja mundësoj Laçit i ishte gjatë gjithë kohës në sulëm për ato momente dhe ajo ishte një, mendoj që ishte një gabim besoj nga ana e skuadrës të Kastriotit në qofë se kishë menduar që duhet të apriste këtë skuadrë, si që është Laçi, sepse normalisht do të pa diskutim që Laçi do të sulmonte dhe do të risulmonte akoma dhe më tepër duke kërkuar që të shënonte. U zgjua disi e dëmtuar, pra duke pësuar një gol. Në momentin e zgjimit, pasandej presioni e shëritur, sepse ke pësuar gol dhe mundësia e gabimit është më e madhe. Por përball me një Laç që gjatë gjithë kohës kishte pressing të lartë, apo jo? Sigurisht, trajneri e ka nisur në mënyrë të tillë lojën, por jo gjatë gjithë kohës. Mendoj se minutat e fundit po të shikojmë me një Laç që filloi të zbriti poshtë dhe i la më shumë teren. Pra po mundohej që të mbyllej pjesa e parë në një rezultat pozitiv nga ana e Laçit, pra me një gol. Dhe normalisht duke u vendosur, mendoj, në fazën mbrojtse, Laçi vendosej 4-4-2 dhe ja pamundsonte hapësirat Kastriotit, pra i linte më pak hapësira, kështu që duke qenë skuadër e shkurtër, duke qenë një skuadër e mbledhur, skuadra kundështare nuk arrin dot të gjejë hapësirat e dhura dhe pasandej është disi e vështirë për të gjetur edhe për të shënuar golin. Mirë, shumë konkretisht të rastet, kemi një rast të mentor Mazrekaj në minutën e 14 të takimit me një gjuajtje të bukur nga distanca, por që priti mirë portieri Sali. Ja është në këtë momenti?
Po, është ndeshja e dytë, mendoj dhe javën e kaluar, portieri Sali ka bërë një ndeshje mjaft të mirë. Kjo tregon që ky portier po rritet dhe ka premisa për akoma dhe për më mirë. Unë e njoh personalisht sepse e kam pasur lojtar tek U17-a e Flamurtarit dhe U19-a dhe është një portier që punon jashtëzakonisht shumë dhe ka një të ardhme, besoj shumë të mirë. Është portier i ri dhe po e tregon që nga ndeshja në ndeshje që meriton të luaj. Po, ndërkohë që do të shohim edhe golin e shënuar nga Ujka, është një skemë e bukur me Zanin që më pas u finalizua edhe me gol nga futbollisti. Sigurisht që kjo është një skemë e përdorur nga trajneri dhe e punuar pa diskutim. Merit ka dhe lojtari që e ka ekzekutuar këtë, jo vetëm, po të tre lojtarët që marrin pjesë në këtë aksion, kështu që normalisht që jepet një merit shumë të madhe edhe Ujkës, ku është një goditës i mirë. Unë e njoh personalisht sepse e kam pasur tek Laçi dhe pa diskutim që është një goditës i mirë dhe nuk spara gabon ku në momentin që i jepet mundësia. Mendoj që ishte më shumë një mos përqendrim i duhur i skuadrës të i vendosjes së lojtarëve të Kastriotit dhe një pozicionim i gabuar ku nuk mund të lihet një lojtar jashtë zone dhe të godasë jashtëlirshëm. Se po të shikojmë, distanca midis lojtarëve të Kastriotit dhe lojtarit që godet Ujkës është shumë e gjatë. Pra nuk kanë kohën e duhur për t'i shkruar dhe për t'ia pamundsuar goditjen atij. Pra i kanë lënë shumë terren, janë futur shumë thellë në zonë dhe ja lejojnë goditjen lirshëm dhe pa problem. Kështu që po të shikohet Ujka godet lirshëm dhe pa problem dhe e çon topin aty ku ai e ka destinuar. Pavarësisht rezultateve që ka marrë dhe pikëve në fund, Laçi gjithsesi ka luajtur edhe në takimet e tjera apo jo me Zani, por duket sikur ka gjetur këtë Laçin që po i shënon golat. Laçi nuk është se s'ka luajtur. Laçi ka luajtur, por i ka munguar ai marshi më tepër, pra i ka munguar agresiviteti. Nuk mund të themi që Laçi është një skuadë që nuk luan, sepse ata janë lojtarë që kanë disa vite që luajnë bashkë, ka disa largime, por ka dhe disa afrime. Do dhën koha e duhur pa diskutim lojtarëve që janë për të ingranuar, pra që kanë ardhur si vjet, di që ka dhe mungesa, ka guxha dhe mungesa të tjera, por problemi i Laçit në këto ndeshje mendoj që ka qenë marshi më tepër, pra agresiviteti që ata kanë pasur dhe ritmi i lojës që kanë pasur në të shkuarë. Në këtë pjesë të parë, këdo veçoj, kë futbolist, a Deleke ishte ai që ra në sy me tentativat e tij? Shiko, ai ishte lojtari që kishte her pasere tentonte, por mendoj që e ka gjithë skuadra e ka ekzekutuar mjaft mirë mënyrën e të luajturit në këtë pjesë të parë. Pra le të themi grupi. Në këtë pjesë. Mirë, flasim pak edhe për ndeshjen tjetër mes Kuksit dhe Ignatias. Dy skuadra disi të friksuara që nuk tentuan shumë me portierët që nuk u vendosën në vështirësi në fakt. Dy skuadra që mendoj që janë të dyja skuadra, sidomos skuadra e Ignatias për pos aksioneve që ka bërë, sepse ka bërë aksione dhe aksione të bukra, pra diçka e mirë që pashtë e kjo është që lojtarët e të dyja skuadrave mundojnë që të mbajnë topin poshtë, pra të luajnë topin poshtë. Loja poshtë gjithmonë e vendos kundërshtari në vështirësi. Veçantia që ka mënyra e të luajturit e Ignatias nga kjo e Kuksit është sepse Ignatia mbrohet me 5 lojtarë dhe lë pak hapësira, kështu që prandaj lojtarët e Kuksit nuk kanë arritur të gjejnë atë hapësirën e duhur, sidomos edhe duke parë që po luan me krahët jashtëzakonisht shumë sepse normalisht duke pasur një sulmues të lartë si Barboza do të munduohen të shfrytëzojnë. Pikërisht do të shohim një rast brazilianit, është ky momenti. Është një moment kur ai flirton me golin, pra me këtë gjuajtje me kokë, por që përsëri portierit pra tregohet vendim. Sepse po mundohen që të shfrytëzojnë shtatëlartësinë e lojtarit Barboza, sepse është një lojtar që me kokë luan mjaft mirë dhe normalisht duke marrë parasysh mënyrën e të luajturit të këtij lojtari, atëherë do të mundohen që ta shfrytëzojnë për atë që ai mund t'i japi më tepër. Por nuk do veçuar në këtë rastin konkret edhe lojën e të dyve siç është Agjiu me Meksin, pra Agjiu një lojtari kraut djathtë që po luan kratë majde dhe po e ekzekuton mjaft mirë. Pra edhe Meksin në kraun tjetër, po mundohet që t'i japi në mesfush një shtys shumë të madhe skuadrës. Kështu që janë dy lojtarë mendoj që po bëjnë mjaft mirë edhe pse deri tashmë nuk ka arritur goli. Mirë, do të ndjekim edhe pjesët e dyta të dy takimeve, ndërkohë që do të rikthehemi përsëri me Tibo Gol me diskutime dhe sigurisht edhe me prononcimet e trajnerëve.
tek 3 pikët vertikalizimi përpara, mbrin topi tek Delarge, i vetëm përballë portierit, mundësia e shkëlqyer Delarge, goditja Delarge, çfarë ka humbur? Ka djegur shansin e art për nisur pjesën e dytë në avantazh. Shqiptin Taipi rrotullohet e pason tek Haxhiu, ka përballë kundërshtarin, ftohet edhe një Xhebrin Taipi, mund ta krosoj Harkimi për Barbozën tek shtylla e parë, shikoni reagimin jo shumë i mirë i Sherrit tek Xhelprim Taipi. Krosimi me të majtë në drejtim të Barbozës, me kokë Barboza dhe shtylla! Shtylla i mohon golin skuadrës së Kuksit. Pran avantajit me Gabriel Barbozën, skuadra e Kuksit. Vjen Harkimi i tij për Barbozën, përsëri ka një devijim. Sherri e ka në duar. Ignatia në aksion tani, Fernando nga distanca me të majtën, Fernando. Drejtë në duar të Tafas. Gjithë një Delarge, pasimi në kërkim të Mustës, arrin të kaloj Musta për balë portierit, goditja! Emiliano Musta, çfarë shansi! Vertikalizimi për Delarge, me shpejtësi Delarge mund të pasoj tani e kthen dhe ky devijim, autogol! Autogol është në avantaj e Ignatia, ka shënuar në portën e ti Ferreira, Kuksi 0 dhe Ignatia 1, jemi në minutën e 82 të ndeshjes. Në Xhelprim Taipi, ftohet Meksi, e mban topin Meksi, kalon mirë, pason tani të kështu e par, Daci me finte, nuk arrin do të godas, preferoj një veprim spektakolar, do shta mund pruën të më thjesht, Kledi Daci, Meksi me këto Harkim për Barbozën, e ka ulur për Dacin, për para tim Brina Tanda, kërkohet një prekje topit me dorë, vazhdon lojën arbitri, tu dëgjohet sinjalizimi, mbyllë takimi në Kukës Arena, Kuksi 0 dhe Ignatia 1 merr një fitore tepër të rëndësishme me shumë vlerë. Skuadra e Shpëtim Duros me trajnerin që debuton në krye të stolit me një fitore në një fushë të vështirë me një 3 pikësh shumë të rëndësishëm për vetë momentin që po kalonte skuadra dhe për vetë kalendarin në vijim. Mazrekaj. Krosimi në shtyllën e parë më pas këndërhyrje Salit. Mjaft mirë tashmë gardiani i portës së Kastriotit në këtë ndërhyrje. Kastriotin që përpiqet vazhdimisht me këtë top tashmë mjaft mirë, ka një pretendim që është marrë me dorë, mbetet aty Ajazi. Mënyra që vijoi më tej. Domo në këtë krosim më vërtet mirë drejt zonës Ajazi, goditja. Shkon jashtë. Shkon jashtë. Faqet e rrezikshëm tashmë në zonën e Laçit. Skuadra e Kastriotit me këtë përpjekje. Greca, shikojmë ka rritur dalë ai top mjaft mirë, mundësia për Ajazin. Jo i sigurt të daj Sinani. Më pas ka patur edhe një faull shkaktuar ndaj tij. Krosimi, ka rritur largoi daj Sinani. Bava tunde më pas e thjesht largon. Edroti dhe avancoj shumë metra për para dhe Sali. Ligjot tu për sënia finale, Klodia Shahinit. Êshtë Laçi që arin triumfojnë, një fitore vërtet e rëndësishme në transfer për balë Kastriotit. Laçi rikthet tek fitoria, një goli ujkës mjaftoj që Kurbinasi të merrnin 3 pikët për balë Kastriotit. Ndërkohë që rezultat pozitiv më në fund mori Ignatia me debutimin si fitues të trajnerit Shpëtim Duro, pra në fitoren ndaj Kuksit. Ishte një gol i Ferreiras ai që vendosi edhe këtë takim. Ndërkohë që komentoj me të ftuarit, Andi fillimisht flasim pak për Laçin, me Laçin që ishte zgjuar në lojë kohë më parë, por që më në fund arriti të merrte edhe rezultatet dhe 3 pikët që janë mjaft rëndësishme. Një rezultat shumë i rëndësishëm për skuadrën e Laçit sot, duke parë dhe vetë faktin që skuadra e Laçit ndodhej në vendin e fundit në tabelën e klasifikimit. Kjo fitore do të thotë ngjitje, sepse skuadrat janë shumë afër për sa i përket pikavarazhit, dhe një fitore të ngrenë jashtëzakonisht shumë dhe një humbje të ulë jashtëzakonisht shumë. Pra Laçi me këtë rezultat tregoi që ka skuadër. Përveç gjitha duhet citoj golin që shënoi skuadra e Laçit nga goditja nga këndi. Është merit e padiskutueshme e trajnerit Vukičević, që sepse bash edhe Genti besoi që është koshient për këtë, golat nga godi standarde punohen gjatë javës, gjatë muajve dhe futbollistët që i ekzekutojnë. Në këtë rast ishte Sergio Uikaj, ai që e shfrytëzoi mjaft mirë
ato pasim nga goditja këndit nga ana e Mazrekajt dhe bëri një gol nga më të bukurit që mua më pëlqen shumë këto të tilla gole. Ndërkohë nga ana tjetër pam Kastriotin që pavarësisht se u mundua me Zani përsëri nuk diti të reagonte dot. Mendoj që reagoj pas golit, po mbas golit unë mendoj që gjeti pak hapësira, sepse Laçi u vendos mirë taktikisht mbrapa, lejoi pak shumë pak për mos thënë fare hapësira, dhe ato pak raste që pati Kastrioti nuk arrinte dot që ti shtynte në rjet, dhe pa diskutim që ishte momentet e para të lojës, mendoj deri duke ardhur deri te goli një mos përqendrim maksimal, kjo e tregon dhe faktin që e nisja e lojës nga ana e lojtarëve të Kastriotit ka qenë disi e stepur, pra jo ajo që jemi mësuar të shikojmë gjatë gjithë kohës. Më pas filloi të reagoi, por si që theksova, shumë pak hapësira të lëna nga skuadra e Laçit nuk ja lejuan që të arrinin te goli. Ndërkohë Andi duket sikur presioni në këtë rast i bëri mirë Vukićevićit. Ishte ajo kthesa ndaj Tiranës ku përfol për Ndreun, pas dy barazimesh erdhi kjo fitore. Faktikisht skuadra e Laçit është e vetmja dhe drejtuesi i saj që i kanë dhënë kaq shumë besim trajnerit, kanë pritur kaq shumë, sepse jemi... Mund të themi që ua ka shpërblyer disi me këto rezultatet e fundit? Në një farë mënyre po, sepse skuadra e Laçit po përveç se rezultate, përveç se pikve, po prodhon dhe loj. Sot pam një loj, një qarkullim të rrjedhshëm me stacione, nga portieri tek mbrojtësit, gjithashtu tek mesfushorët, shika një skuadër që tentonte të luante futboll, gjithashtu edhe rikthimi i Sergio Uikajt ka bërë që skuadra e Laçit të ketë më tepër cilësi në mesën e fushës. Ndërsa për sa i përket Kastriotit Krujës, është një skuadër që në vlerësimin tim ka bërë mirë gjatë këtyre javëve, përveç ndeshjes sotme. Kjo është një nga ato ndeshje që duhet ta harrojnë sa më shpejt, sepse nuk kishte ritëm. Eksaktësisht ndodhi Kastriotit në ndeshje kundra Teutës përpara 4 ndeshjesh në fushën e tyre, psonin një gol nga Karabeci nga goditja nga distanca, dhe po në pjesë të parë skuadra e Kastriotit tregoi një karakter të lartë dhe e riktheu në shifra 2-1. Ndërsa nuk ndodhi kjo gjë sot, faktikisht e prisja që të kishte një reagim, por nuk e pashte reagim dhe pa diskutim do ta pyesim me trajnerin Çela se çfarë ndodhi. Po. Ndërkohë me Zani flasim pak edhe për Kuksin. Pas shumë rezultateve pozitive vjen kjo ndalesë nga Egnatia. U duk menjëherë dora e shpëtimdhurës, le ta themi kështu, në këtë skuadër. Shiko, nuk mund të them sepse Egnatia ka një skuadër shumë të mirë. Egnatia na kishte mësuar ose e kishim parë që dhe dinte të fitonte. Mendoj që dhe është një diçka që duhet ta pyes me trajnerin Duro, nëse ka pasur një ngërç psikologjik, sepse normalisht është ka punuar gjatë javës. Dhe ndoshta lojtarët mund të kenë pasur një ngërç psikologjik dhe ajo ka qenë mungesa e rezultateve. Unë mendoj që taktikisht Egnatia ka luajtur mjaft mirë sot, taktikisht, sepse normalisht në lojën e krah, edhe pse kanë tentuar ose 5-3-2, mund të themi, në fazën defensive. Pra i ka pamundësuar lojën në krah të Kuksit. Pra duke pasur 5 lojtarë të rreshtuar në fazën defensive, do i dhe mundësi lojtarëve të krahut të dyfishojnë, më pak krosime do të kishte nga skuadra e Kuksit. Ato pak që patëm, Barboza nuk arriti do t'i shfryzonte mjaft mirë dhe një rast që më themi shtylla ja pamundësoj golin. Kështu që taktikisht mendoj sot skuadra është vendosur mirë skuadra e Egnatias dhe me një autogol mas andaj ka arritur që ta shfrytëzoi të marrë një trepikshe shumë të mirë. Mund të themi Andi që ishte me fat disi Egnatia, nga jo shtyll, pastaj erdhi autogoli. Unë në vlerësimin tim unë pash një skuadër pothuajse eksakte me atë skuadrën e Tetovës, pa diskutim trajneri Shpëtim Duro që ka një eksperiencë caktuar, nuk mundej kursesi që të vepronte dhe të ndronte, të vinte dhe të ndryshonte filozofinë e lojës brenda një jave, sepse nuk ndodh në futboll. Normalisht do të lejë atë skuadër që ka prodhuar një futboll të mirë gjatë ndeshjeve, gjatë tyre 8 javëve të para, pra kjo është ndeshja e 9, ku vlerësimin tim edhe ndeshja kundra Teutës ishte një ndeshje e zhvilluar shumë mirë, por dy gola futbolli ky është, dy gola në fund fare dhe u shkarkua trajneri Tetova. Pra ndoshta është edhe fati i Shpëtim Durrës që drejtoi një skuadër me kaq cilësi. Ndërkohë Andi do të shohim edhe një rast moviole në fundin e takimit për një prekje të topit me dorë, ta diskutojmë së bashku. Është ky momenti? Si e gjykoni?
Përpara zgjidhjeve, në vlerësimin tim, skuadra, sepse siç kemi 10 skuadra në kategorinë superiore, kemi edhe një skuadër të 11 që është skuadra e arbitrave. Pa diskutim, organizata e arbitrave duhet të bëj vazhdimisht seminare me në klubet e futbollit ku të tregojnë të rejat që sepse çdo vit jo ne, po disa njerëz shumë të zgjuar, shumë të që merren gjithë ditën me këtë punë të FIFA-s, UEFA-s, krijojnë prodhojnë rregulla të reja. Pra duhet të shkojnë në përdhomat e shveshjes të tisërojnë lojtarët, kush është penalti, kush nuk është. Ra topi në dorë, unë e di që është penalti. Tash Mezani, mendoj që të njëjtin mendim. Mendoj që kjo është një penalti, nuk e di arsyen ose çfarë mund të ketë mos par arbitri këtu ose dhe vari në kraun tjetër. Unë mendoj që është një penalti sepse është një prekje dore pastër ku lojtari ndalon dhe topin, pra topi është duke shkuar në njërin krah dhe stopohet në vend. Pra mendoj që është një penalti e padhën për Kuksin. Tash nuk e di uniki në mirëkuptim dhe në nuk paragjykon. Nuk mund të paragjykoj absolutisht sepse normalisht nuk mendoj që ndoshta nuk është vretur ashtu, ndoshta e kanë cilësuar një goditje me kokë të sulmuesit të Daça të Kuksit në dorën e Atandës. Mirë, do të kemi në këtë moment e kolegun Eldorado Aga, i cili është me trajnerin Elaçit Vukićević. Po, Eldo. Përshëndetje edhe njërë tjetër Klevisa. Profesor, një fitore vërtet e rëndësishme sot. Sa rëndësi ka kjo fitore dhe a është kjo një fitore një konfirmim që skuadra e Laçit ka arritur gjej formën e saj dhe ka arritur të lërë pas krave atë start të jo të mirë këtij sezoni? Entiendo perfectamente. E kuptoj shumë mirë këtë pyetje. E sabíamos que poco a poco este equipo va a llegar. E dishim që pa nga pak ky ekip do fillonte të merrte formën e vet. E estoy contento con los últimos 20 días, a partir de partido contra Tirana, después Copa y partido con Vlasnia, los entrenamientos entre los partidos me han enseñado que este equipo está ligando. Më kam pëlqyer shumë 20 ditët e fundit që kanë ndeshje me Tiranën, ndeshje në kupë dhe ndeshje me Vllaznin dhe të gjitha sërvitjet që kemi bërë gjatë këtyre 20 ditëve kanë qenë ritëm shumë i lartë. Necesitábamos un partido como este hoy. Na duheshin një ndeshje si kjo sot një sot. No se trata solo de 3 puntos. Nuk është vetëm për 3 pikët. Se trata que equipo entendió que es un partido difícil. Është dishim që ishte një ndeshje shumë e vështirë. Që es un partido diferente. Që është një ndeshje ndryshe. Muy complicado. Shumë e komplikuar. Con un equipo que juega con corazón hasta el último minuto. Me një ekip që luan me zemër deri në minutën e fundit. Donde tienes que luchar. Që duhet të luftosh. Otro problema para nosotros son puntos. Një problem tjetër për ne janë pikët. Que no podemos pensar de un juego lindo. Që nuk duhet mendojmë për një lojë të bukur, duhet mendojmë për pikët. Hemos preparado un partido para luchar hoy aquí. Kemi përgatitur një ndeshje për të luftuar sot këtu. Lo más importante para nosotros ganar 3 puntos. Dhe më e rëndësishmja të fitoshim 3 pikët. Lo hemos conseguido. Studio. Mirë, un kam vetëm një pyetje të shkurtër. E nisët kampionatin me fitore, e mbyllët fazën e parë po me fitore. Do guxonit Vukićević të vendosit një objektiv për fazën e ardhshme? Empezaste la primera fase con victoria y lo cerraste la primera fase con victoria. Era una casualidad. ¿Qué vamos a hacer para la segunda fase? Es una casualidad. ¿Tienes un gol? Una casualidad. No hemos preparado el primer partido a ganar y el último. Preparamos todos para ganar. Është diçka që ndodhi pa përgatitur neve. Fillon duke fituar dhe mbaron duke fituar. Objektivi, do na vendosni trajneri një objektiv. Primera vuelta. ¿Tienes un objetivo para la segunda fase? Normal, ganar todos los partidos a partir de Teuta. Shumë normale, të fitojmë gjithë ndeshjet. Okej, në regull, një pyetje nga Andi Lila. Bravo për sa i përket rezultatit. Gjithashtu një bravo shumë e madhe, drejt për s'drejti për trajnerin Vukićević, për sa i përket golit të shënuar nga skuadra juaj, nga goditja nga këndi, është një punë e bërë nga ju gjatë javës, gjatë muajve, dhe është një kompliment nga ana ime. Enora buena para el Victoria y enora buena para la esquema que hiciste hoy el gol, que hace muchos partidos que lo vi que lo has tentado, pero
un buen trabajo. Hombre, para eso. A veces consigues, a veces no. Siempre depende de los jugadores. Donjëherë nuk na del ajo skem, donjëherë mund dali, po është në dorë të lojtarëve në fushë. Cada uno de nosotros de entrenadores, no yo, cada uno de nosotros está preparando los partidos. Çdo trajner po çdo trajner përgatit ndeshjet e tyre me skema të ndryshme. O vas a conseguir o no depende de los jugadores. Por në çështë del ose jo skema varet nga lojtarët. Y más de su concentración, de sus calidades, las calidades las tienen. Pero a veces no tienes concentración o no sabes qué y cómo va a ser y a veces no lo consigues. Hoy lo hemos conseguido, hemos ganado gracias a este gol y estoy contento por esto, porque es un gol de entrenamiento. Pero nada más, son tres puntos y nada más para nosotros. Skema dalin nga përqendrimi dhe nga cualiteti i lojtarëve. Ne kemi cualitet, por ndonjëherë mungon përqendrimi. Dhe në këtë rast kishte edhe përqendrim dhe cualitet, dhe për këtë arsye kemi fituar ndeshjen e sotme. Kam edhe dy pyetje të shkurtra. E para është në tre ndeshjet e ardhshme keni Teutën jashtë, pristin shtëpi Partizanin, ndërsa shkonin në Rrogozhin me Egnatian. Është një kalendar shumë i vështirë, ndërsa pyetja tjetër është më teknike, sa e ka rregulluar Sergio Uykaj mes fushën e Laçit? Son otro pregunta. Vamos fuera para el Teuta, vamos dentro contra Partizani a casa y vamos Agnat. Fuera contra Rrogozhin. Sabemos perfectamente con quién jugamos. Hemos jugado con todos una vez. Y que me luchó nga një herë me këtë ekipe. Empieza la segunda vuelta. Dhe do nisi faza dytë. Nadie puede estar seguro que va a ganar un partido. Asnjë nuk është i sigurt se cila ndeshje do fitojë. Porque 15 días atrás. Sepse 15 ditë më vonë. Teuta ganó el Gnatia fuera de casa. Teuta fitoi me Gnatian jashtë shtëpisë. Ayer perdió en casa 4-0. Dhe dje humbi 4-0 në shtëpinë. No gana Castrioti en casa. Partizani nuk fiton me Castriotin në shtëpi. Dhe ayer muy fácil gana 4-1. Dhe dje fitoi shumë lehtë 4-1. Cada partido es diferente. Çdo ndeshje është ndryshme. Nos vamos a preparar para Teuta. Do përgatitemi për Teutën. Y es nuestro primero y más importante el partido. Dhe është ndeshja më e rëndësishme për ne. Uykaj, sa ka ndryshuar Uykaj skuadrën? Pregunta es Uyka, ¿cómo ha cambiado el equipo? Mucho, la verdad. Después de su trauma. Pas dëmtimit të tij që ai erdhi. Respecto a todos, este equipo depende de muchos jugadores con calidad. Respecto a gjithë në ekipin ton, të gjithë kanë shumë kualitet mirë. Si alguien me preguntó a quién no quieres estar lesionado es Uyka, es more importante. Nëse dikush më pyet mua, nëse kë nga cilët nga lojtarët s'do doje ti që të ishte i lënduar, do ishte Uyka. Porque da un balance al equipo. Sepse jep një balancim në ekipin ton. Nosotros no tenemos muchos jugadores en medio campo. Ne nuk kemi shumë lojtar në mesfush. Tenemos con características ofensivas. Kemi me karakteristika ofensive. Sulmuse. Pero es un jugador de medio campo complet. Por është një lojtar mesfushor komplet. Me gjitha. Mirë, falenderojmë trajnerin Vukicevic. Ndërkohë që sot edhe Egnatia u rikthye tek suksesi me trajnerin Shpëtim Duro në pankin i cili debutoi kështu me triumf ndaj skuadrës së tij, Ermal Muska është pikërisht me trajnerin. Po Ermal. Përshëndetje sërish. Atëherë, Duro, një fitore sot deri diku surprize. Prisnit të ndalni të Kuksin pas asaj curie pozitive. Sigurisht kishim përballë një kundërshtar që po bënte mirë javët e fundit. Psikologjikisht ishte jashtëzakonisht mirë. Nga një kundërshtari, si Egnatia në vëndet e para fundit, me probleme psikologjike, dhe sigurisht takimi ishte i vështirë. Por unë dhe një intervistën para ndeshjes, kam thënë që dëshkrim për fitore, sepse pas të skuadrë gjatë gjithë javës, një skuadrë ka element, por ka mendimin që sot nuk ka qenë rasti, ka qenë i një përgatitje e ndeshjes, por dhe një interpretim dhe zbatim me përkëmiri i detyro që i dhash skuadrës. Sa besim këtë të grupi që farë pret në vijim? Ja, para, unë nuk do të kthej kohën mrapa, për derisa e mora përsi për këtë detyrë,
nuk më interesohet që ka ndodhur mbrapa, por e rëndësishme që dhe ishte shumë e mirë, në kam thënë që ta merja skuadrën në verë për ta ndërtuar skuadrën me idejt e mija. Po, futbolli është i tillë, sigurisht duhet kalojmë këtë periudhë, dhe unë i kam të qartë ato, ka lojtarë shumë mirë, ka organik shumë mirë, por ka dhe mungesa, 2-3 mungesa do që duhet jenë cilësore për të ngretë skuadrën shumë lartë. Studio. Ju urojmë mirë se ardhjen fillimisht trajnerit Durrës në Tibo Gol, ndërko pyetja ime është një debutim shumë i mirë ky, po çfarë injektoi profesori për këtë triumf, pra për këtë fitore, diçka specifike që Egnatia u rikthye te suksesi? Tani, thash, këto 3-4 seanca servitore që kam bërë me skuadrën, kemi studiuar kundërshtarin normalisht, ashtu sikur se na kanë studiuar edhe ato. Dhe ajo që thash, i përgatitëm se ishte pa ajo skuadër me një ndryshim ndoshta, por djemt kanë luajtur jashtëzakonisht mirë, me mjaft fanatizëm në zbëtimin e detyrave, eliminuam pikat e forta të atyre, dhe kam mendimin që kjo ndeshje, në qofë se do shfrizonin mundësit 20 minutat e para, pastaj dy rastet fund pjesës parë, dhe të fillim të pjesës 2 delarsh, ndeshja dhe ishte shumë më e lehtë. Pra ne kemi pasur situatat si rezultat logjik i lojës, pa tjetër që Kuksi ka pasur në 2-3 momente, por duke e përqendruar lojën tek lojtari shtatë lartë, që është në qendër të sulmit, pa tjetër që një ose dy raste ne kishim parashikuar, sepse është lojtar shumë i rrezikshëm aty në zonë, por Mallota ka luajtur jashtëzakonisht mirë me Altandën dhe me Majkun. Kështu që thjesht kanë luajtur ashtu siç kam menduar unë. Pyetje nga Gentian Mezani. Përshëndetje profesor. Urime për fitoren. Përshëndetje. Mendoj që siç e theksua dhe juve, skuadra e kanë interpretuar mjaft mirë lojën sot. Mendoj që kanë lënë pak hapësira. Si që dhe theksuat juve, lojtarit Barboza, që ishte një qëndë sulmues tipik dhe i lartë, ja pa mundësuat shënimin e golit, duke u vendosur mbrapa me një peshë mjaftë mirë dhe mjaftë markimet ishin rigoroze dhe vendosja taktike ishte mjaftë rigoroze. Unë thjesht doja të pyesja, sepse normalisht në bas komplimenteve pa diskutim që skuadra interpretoj mjaft mirë i detuaja. Ka qenë gjatë sa jave që ju keni stërvitur skuadrën, mendoni ka qenë një ngërsh psikologjik rezultatet e më pashme për skuadrën, pra keni gjetë një skuadrë jo të mirë psikologjikisht, sepse mendoj që skuadra, si që thatë dhe juve, ajo është. Dëgjo, Gendi, sigurisht, unë e thash pak më parë, rezultati t'jep moral, nuk diskutohet. Ne kemi parë, Egnatin gjithë, ka zhvilluar ndeshjet mira, ka pasur momente, ka bërë shumë gabime individuale, pa tjetër edhe fati është pjesë e lojës, por realisht është në vëndet e parafundit. Kjo është gjitha e problemi që kryon probleme psikologjike. Objektivat e skuadrës janë shumë të lartë, madhorë, donë kur është ndërtuar skuadra, por unë thashë, unë nuk do shikoj në mbrapa, rësishme është donë që të shikojmë që do bëjmë në ndeshjet të para. Thash interpretimin, sepse paka shumë ato luajnë me 3-4-3 kanë luajtur këto ndeshje, kisha marrë masa për mbulimin e Bashit dhe Berishës, që u fusin në qëndër, kështu që kjo ishte zgjidhja që në ndimin tim nuk i lam hapësira, dhe duke presuar këtë dy mesfushorët e qëndër që ishin dy të ajipat, dhe pastaj i rritari tjetër. Nuk i lam hapësira, mund të shënonin e gëllë, sepse futbolit të lushin Kukës, me atë moral që ishte Kukësi, sigurisht do kishte 2-3 momente situata, por ne kishim shumë më të pasra me Delargjin, sidomos në 20 minutat e para ne kemi luajtur me i pas final, ne duhet të kishim shënuar qysh në 20 minutat e para. Pastaj ato dy raste në fund pjesës parë, në fillim pjesës dytë, për mu ishin raste jashtëzakonisht të pasra. Përshëndetje Duro, Andi Lila. Kënaqësi që ju kam përballë. Përshëndetje. Kënaqësi që ju kam përballë. Vandi, je i vështirë me pyetjet, shumë mos bë pyetjet vështira. U kam faktikisht kam dy pyetje për ju sot. Normalisht Egnatia ka një skuadër me futbollistë shumë cilësorë dhe me shumë eksperiencë.
Normalisht kjo është për merit të drejtuesve dhe të trajnerit të tova, gjatë verës që ndërtuan këtë skuadër kaq elitare. Pyetja e parë është a ndjeni me fat që drejtoni këtë skuadër kaq kualitative dhe pyetja e dytë është kur do të shikojmë sa kohë duan shpëtim Durrës që të shikojmë filozofitë e tij në fushën e lojës. Andi, e mora vesh, Andi, përgjigjen ti e bore pyetjen dhe u përgjigje vet. Për mua nuk është skuadra, nuk është ndërtuar mirë. E para punës, ka lojtarë shumë mirë, po ka shumë një mënyra struktura e skuadrës ndërtuar jo mirë, duke patur parasysh se, po jo ta them unë ti, se ti je futbollist, ke qenë futbollist, në mesin e fushës, luajnë 2 ose 3 mes fushor, aty janë 7, për mua është jashtë logjike. Në sulm, luajnë, në sulmus i qendës, luan 1 ose 2 sulmus, aty ka 5. Kështu që në krahët ka shumë mangësi, është vetëm ai frangaj me musën, një dëmtim, një problem, pa parë që kemi sa qëna tri, po jo nivelin e frangajt dhe të musës. Pra, lojtar ka, por ti e di që duhen lojtar në çdo pozicion dhe të ketë ekuilibër dhe cilësor. Për mu skuadra, e unë e kom thonë dhe presidentit, ka argjuar shumë, ka investuar shumë, për skuadra ndërtohet me pak lojtar, po me shumë cilësi. Faktikisht, ju keni mendimin tuaj dhe unë jam shumë dakord, por vlerësimin tim skuadra Ignatis në këto 8 javë para ka prodhuar me të vërtet lojra mjaft mira, gjithashtu në 5 ndeshje. Inshallah, tash unë po të bëj përgjigje. Inshallah mes muaj të merret ekipin, tash unë shoh kamrenën dhe unë shih. Unë do marr ekipin dhe do kam konflikt interesi. Unë jam i drejtë për këtë. Unë dhash përgjigjen tani tash do vazhdu prapë. Jo, ishte, ajo do ajmë vend para fundit, është, ti më thua, ka qenë mirë, s'ka qenë mirë. Por në pesë ndeshje nuk ka pësuar asnjë gol. Kjo është, unë shpresoj shumë që Ignatia të shkoj të heci sa më mirë, por disa gjëra që janë të vërteta, unë do t'i them. Po të vërteta, po unë të përgjigja, ka lojtarë, po është ndërtu struktura skuadrës jo mirë, sepse ka shumë organik, shumë popullim në reparte që duhet të kesh shumë më pak. Unë shqip po flas, s'po them që janë lojtarë të këqij. Faleminderit. Mirë, e falenderojmë trajnerin Durrës, suksese në vazhdim. Ndërkohë që rikthehemi flasim pak për atë se çfarë ndodhi me skuadrën e Kuksit. Në fakt, sulmuesi Gabriel Barbosa flirtoi shumë herë me golin sot, por ishte i pafat, ndërkohë që brazilianin e kemi në këto momente me kolegun Eldo Aga. Po Eldo. Përshëndetje Klevisa, fillimisht do të jem me trajnerin Çela. Çela, një ndeshje ku treguat superior dhe duke marrë parasysh dhe momentin e mirë që po kalon në kampionat. Sa keqardhje për këtë humbje? Po keqardhje, pa tjetër që ndjen. Ne që jemi trajnera, jemi përgjegjës kryesor për çdo rezultat negativ që ekipi merë. Me thënë drejtën, më pëlqeu sot vetëm shpirti i garës, i çunave, vetëm vrapimi, vetëm elementat e agresivitetit, sepse në gjitha gjërat e tjera pasaj që çka kemi bërë gjatë gjithë kësaj kohe apo dhe gjatë gjithë kësaj jave, kemi qenë me shumë probleme. Ishte një ndeshje që nuk i respektum në mënyrë më të dur stacionet që ne kemi punuar për të kapur zonën e rrezikshme kundërshtarit, pa tjetër që patëm probleme me cilësinë linjat qendrore, sepse dy lojtarët tanë që i kemi marrë për të bërë rolin e 10-it, qoftë Mehmeti, qoftë Hasani munguan, pra edhe kjo na bëri që repartet të disi të shkëputeshin edhe të kishin problemet e linjat e ndërmjetme. Mendoj që dhe i goli parë, pastaj, ndikoj shumë, është e çuditshme, sepse është ndeshja e disaj që ekipi biles të gjithë golat që kemi marrë 20 minuta dhe para, këtë vit, nuk e kuptoj, pse këta djem e vujnë në ndjenjën e inferioritetit, sepse të pësosh golin edhe para, për mendimin tim, nuk ka mendim tjetër përveç se këta lojtarë ndjenjën e inferioritetit. Është diçka që nuk duhet ta ndjenjë, sepse këta punojnë shumë, stërviten shumë, kanë cilësi, edhe muskujt e tyre i kanë plot me energji, edhe nuk kanë pse këta të ndjenjë inferior. Karshi një kundërshtari si Laçi që për mendimin tim sot përveç 20 minutave të para ka mendu vetëm e vonu lojën, ka bërë disa përpjekje për na ka pundrasun të
pasuksesshme. Mendoj që patjetër duhet të jemi konscient që ne jemi më të fortë, jemi më të fortë se kaq. Kështu që është shumë e rëndësishme që të punojmë me ekipin, sepse na pret një javë shumë e vështirë përpara, një kundërshtar akoma më i vështirë. Mund ta ngjelle gjë tjetër, vetëm të vazhdojmë punojmë dhe ta superojmë këtë humbje që na ndodhi. Po, studio nuk e di nëse kanë pyetje. Ka një pyetje për Çelën. Çelën, përshëndetje. Unë fillimisht doja t'ju uroja për ecurinë deri tanishme, sepse unë mendoj që duhet jeni kënaqur deri më sot, sepse përpos rezultatit negativ sot, nuk mendoj që keni bërë një lojë jo të mirë dhe nuk keni merituar të barazonit. Më vjen shumë mirë që u rikthyet në pankinë, sepse vendi juaj është aty dhe jepni një shtys akoma dhe një motiv më të madh skuadrës duke qenë prezent aty. Ju i paraprit pak a shumë pyetjes time, sepse normalisht unë kisha bërë një, do dëshiroja dhe do të bëja të pyetje tashmë, po ju i paraprit. Mendoni që e keni humbur në 10 minutat e para ndeshjen, sepse normalisht kishte një mos përqendrim dhe një tkurje të skuadrës dhe një treqje mbrapa. Këtë kam parë. Pastaj skuadra reagoi mjaft mirë, reagoi me agresivitet, me mënyrë të luajt, me sulmje të një pasnjëshme, por pa arritur, sepse normalisht Laçi filloi të vendosje një 4-4-1-1, një 4-4-2, të la pak hapësira pasandej dhe normalisht me kalimin e minutave presioni u rrit dhe gabimi ishte më i madh. Po sinqerisht për nisjen që kishim të vakët, sepse patëm një lojtar të ri, pra kishim vendosur sot me fut Çelën, sepse ka cilësi teknike të mira dhe është lojtar i shpejt, por patëm probleme sepse ishte në linjë e parë pra bashkë me Gabriel, një sulmues brazilian, dhe gjithë problemi ishte komunikimi midis tyre edhe gjetja e sinjaleve të presionit apo dhe të presingut ultra ofensiv që kishim organizuar. Kjo është e gjithë problemi. Në qofse vini re, në pjesën e dytë të pjesës parë, futëm Grecën në ato linja që mendoj që funksionon më mirë. Për te goli pastaj nuk kam çfarë të them, sepse është diçka që e kishim punuar gjatë gjithë javës, i kishim thënë të gjitha opsionet e Kornes në Krau Majti, ekipi kundërshtar me Mazrekajnë. Në diçka që kishim punuar edhe kishim menduar që ta bënim mbrojtje zonale me tre linja. Nga presioni u bëm të rasti goli një linje, se e pash gojnë. U troj skuadra jashtëzakonisht shumë. U troj skuadra dhe u troj shumë, u bëm një linje. Tani, këto janë gjëra që ne mund t'i punojmë gjatë gjithë kohës, mund t'i punojmë, por problemi është ana psikologjike e skuadrës, mënyra si ata e përjetojnë ndeshjen, edhe mënyra si ata e vlerësojnë veten e tyre. Pra ndaj u preka pak më parë dhe të na psikologjike e ekipit. Vërti qka që ne trenirëve nuk nga betet gjithë tjetër, verse të fillojmë prap në e para punën, pra sepse ka ekipe më të mëdhaja, që trenirëve të mëdhenjë që thonë do fillojmë prap në shkolla, kështu që qatë keqe katë fillojmë edhe ne prap në shkolla këtu në Super League. Mire, falenderojmë trenirin Çela. Ndërko, Andi, flasim pak për sëri për Kuksin me Verlindorët që sot provuan pa fund, po gjetën një mbrojtje të mirë të Ignatjes, apo jo? Faktikisht, skuadra e Kuksit është skuadra e mirë, ku në 10 ndeshjet e fundit për para kësaj ndeshje, në 10 ndeshje zyrtare, në 5 ndeshje zyrtare kështë shënuar 10 gola dhe kështë pësuar 0 gola. Pra, një skuadra me shumë vlerë, 3 ndeshje në kamenat dhe 2 në kupë, trajneri Dobi ka bërë mjaft mirë dhe më tani. Por futbolli është i tillë që ti mund të ndëshkohesh edhe me një autogol. Ju e përmendët trajnerin Dobi, ndërkohë që shumë shpejt do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë për ta pyetur se çfarë nuk funksionoi tek skuadra sot, do të jetë me kolegun e Dorado Aga, nuk e di, më fali, me Ermal Muskaj. Po Ermal. Përshëndetje sërish, jam me trajnerin e Kuksit, Enkelet Dobi. Atëherë vjen një humbje pas një ecurie shumë të mirë, çfarë ndryshoi sot? Një ato gol. Asi gjithë s'ka ndryshu. Një ato gol, kjo është futbolli. Êshtë jashtë zakonisht në jërë, si dhe në të i padri, kjo duhet të përnë, që e shënum vetë golin. Nuk në e shënë e Ignatja. Vetëm kjo ka që ndryshin, asi gjo.
i thash lojtarëve që të marrin kokën lart se me volumin e lojës që bëm, me angazhimin, me mënyrën se si luajtëm, nuk e meritonin fare. Nuk po them tani meritonin, fitonin 3 ka, por humbjen se meritonin. Barazime kishim gjë, por e shënuam vetë kaq. Ti japi vetëm urime që Ignati i adhurum golin edhe kanë ardhur ato kishlidhjet para kohëç. Studio. Dobi, ju keni thënë që ne do të vazhdojmë dhe të punojmë me përulësim. Ose ndoshta e mori pak më lehtë se sa duhej Kuksi këtë përballje ndaj Ignatias? Jo, as pak, që ose shofim volumin e lojës që kemi krijuar, situatë dhe golave, gjithë, themi që nuk kemi të reguar ndoshta me... Sepse shofim gjithmonë rezultatin në fundë. Dakord, unë jam trajner, nuk shoh vetëm rezultatin. Normal rezultati është një nga më të rëndësishmit, se për atë luhet. Por nëse do kemi vazhdimsi, do kemi do tregojmë për ulësi, ashtu si thënë, stabilitet, duhet dhe të jetë edhe mënyra e lojës, duhet të jetë edhe niveli i lojës, edhe volumi i lojës, dinamika e lojës, gjitha duhet përputhen. Dakord, unë thash sot e shënuam ne golin, jo se na shënoi Ignatia. Dakord, mund të kishim mund të themi çat dum tani, po ça, ndeshja shkoi 1-0. Mund kemi për pretendim për një penalti që me vërtet me e tham drejtën, unë s'kam qe flas për arbitrin, por mendoj që si shifet mënyra tani nuk është, mos themi që është natyrale, se kjo është asnjëherë natyrale që ose dora shkon këtu, ka i stopim topin me dorë, ku janë duret. Mos ja, më fal, por me gjithë respekt, unë e falenderoj arbitrin për gjithë ndeshjen, por kjo këtu më duket ka nuk e di se tani nxjerrim tani justifikimin kush ka gabuar, por për mendimin tim është një penallti. Megjithatë, duhet të vazhdojmë. Kjo i si thënë fjalë, kjo ngjeli histori, por gjërat e tjera them duhet i minimizojmë, dakord? Sepse është një punë e një klubi, është një punë e shumë persona vetë për një veprim, edhe që ne dimë që gabimet për njerëzit janë, por duhet jemi qik më, si dhe më të sakt, të mënyrë interpretimit ose të vendime që marrin. Përshëndetje Dobi, Andi Lila. Personalisht jam shumë i kënaqur me lojën e skuadrës Kuksit. Keni zhvilluar ndeshje mjaftë mira. Sot kishit mungesë të gjasi dhe e zëvëncuat me Meksin, ndërsa Gjion e spostuat në kraun e majtë. Gjatë epokës tuaj në këto ndeshje, keni luajtur me një 3-4-3 dhe skuadra ka imponuar qarkullim, ka imponuar loj dhe gole gjithashtu. Në 5 ndeshje radhazi, keni 5 fitore dhe s'keni mësuar si gol. Sot ishte një autogol, një aksident. Pra, skuadra e Kuksit është aty, por ingrihet. Por pyetja ime për ju është, sa besim keni ju te ky Kukës dhe sa lart mund ta shohim te Kukës? Më falje, po atë në fund, nuk e gjova mirë, do më thënë në fundi, falje. Pytja imi për ju ishte, sepse skuadra e Kuksit është por ingjitet, por ingrihet, pavarësisht humbjes së sot me aksidentale me një autogol, por sa mendon Dobi që kjo skuadrë mund të ngjitet? Sa mendon, trajneri Dobi, që kjo skuadrë mund të ngjitet? Jo, jo, minusi më i madh është vetëm në gole, asi jo tjetër. Nuk e kam vetëm të ndeshë, e kam në përgjësi. Me analizën e dur që i takon, dhe më thënë, pse erdi kjo situatë, por thash në futbol, futbol ishë që i qmendur, jo vetëm unë, por e din gjithë, ju, Andi, e dini mirë që ndojër gjërat e vogla, detajt vogla, ndojër nuk merë atë që meriton, ndojër merë ato më shumë që sa meriton. Kështë kështë përpoj, po duhet të kemi të vazhdimësi, unë e kam thënë për sëri, të mënyra taktika se gjithë nuk është sot se taktika, se situatat për gol i kemi kryuar. Por gjithësësi një Kukës i fort e bën kampionatin më të bukur? O normale, por asë gjithës është e mua, kemi akoma shumë ndeshje, më baroj, po them, po e të aqim shumë një fazë e parë, dakord? Na vjen keq që, në më thënë, pikët, po na ikin, sepse, jo, sepse, si thimi, normale që fajnë, kemi të parën, po... Mirë, falenderojmë, Dobi, dhe të urojmë suksese për në vazhdim. Falenderit. Mirë, flasim tashmë për Tiranën dhe Erzenin, një përballje mjaft interesante, mund të themi që fitoria është mit për Shijakas, si duke qënë se në historinë e tyre në 6 herë që janë përballur Randi, nuk kanë arritur që të fitojnë asnjëherë, edhe pse janë statistika për vite të largëta, le ta themi kështu. Faktikisht Erzeni është debutuese mbas 2 dekadash, po themi, dhe ishte e njëjta situatë edhe kundra Partizanit.
në javën e katërt mos gaboj, por historia tregoi që Erzeni e mundi Partizanin në shtëpi në Elbasan, pra ishte Partizani Price. Pra Erzeni ka një skuadër shumë simpatike dhe Tirana ka është vend dytë me merit aty ku është pretendente kryesore së bashku me Partizanin. Pra është një ndeshje që me zor pres ta shikoj, sepse edhe futbollistët në fushën e lojës gjatë këtyre 8 ndeshjeve të para kanë treguar vlera goxha të mëdha. Ndërkohë, radhën e kaluar, ndeshjen e kaluar ndaj Bylisit, Tirana ja faturoi për lojën jo të mirë që zhvilloi, ja faturoi fajin fushës me Zani. Mendoni që sot ndaj Erzeni duhet të tregojë që ka cilësi? Mendoj që nuk është momenti ndoshta që Tirana të tregojë, sepse Tirana është një skuadër shumë e mirë, pra është një skuadër që prodhon lojë, është një skuadër që ditë fitoj. Po të paktën të reagojë në lojë nga ajo që ne pamë në javën e kaluar. Sigurisht që sot nuk besoj se do të ketë alibi fushë, pa diskutim dhe kjo. Nuk mund të them që s'është e vërtet ajo pjesë, sepse normalisht mund të ketë qenë fusha shumë e vështirë ose e rënduar në qytetin e Ballsit. Por unë mendoj që Tirana tashmë na ka mësuar, është një skuadër që prodhon lojë, është një skuadër që po të shikojmë edhe merkaton si vjeshme për post largimeve që ka që janë bërë, merkatu e prurjeve është mjaftë e mirë, është mjaftë cilësore. Kështu që nuk i kanë lënë asgjë mangut, mendoj. Unë mendoj që nuk ma shkas dhe nga deklaratat që kanë bërë dhe vetë lojtarët, që jemi një skuadër akoma dhe me forcë se sa e vjeshme, por është ajo që ka shfaqur në lojë. Mirë, do të shkojmë në Elbasan Arena me kolegun Gentian Alinani për të na treguar formacionet e fundit të kësaj ndeshje. Përshëndetje, këtu në Elbasan Arena është gjithçka gati për të startuar. Të dyja skuadrat kanë shkuar në dhomat e zhveshjes. Unë i kam formacionet zyrtare, duke qenë që nuk ka shumë kohë për diskutime të tjera. Erzeni që luan me 3-5-2. Ndje se nisa me Erzenin, do të ta nisa me Tiranën, por për shkak të ka këtë ndryshim. Me Xhikën, Krasniqi, Eng dhe Sadiki janë këta faza mbrojtëse. Osmallari, Karimanovic, Krviçić, Mehmeti dhe Asani, ata që do të luajnë në linjë me 5, ndërkohë që përpara është Patrik dhe Kadriu, mungon Alan Rodriguez dhe Iliazi. Ndërkohë që edhe tek Tirana ka ndryshimet shumëta në formacion, luan me 4-3-3, Bekajn Port, Hussein, i cili ka zënë vëndin e Toshevski që luan me Komtaren, kundër Arabi Saudite, Beirace, Lulaj dhe Përgjonin Brojtje, luan Hila në vënd të Deliut në mesfush, Aleksi dhe Kalaku për të formuar treshe, ndërkohë që përpara Hasani, Gjigja dhe Ismail Gezi është dispostuar. Mirë, falenderojmë Gentin për formacionet dhe informacionet e fundit që na dhanë. Nuk mbetemi tjetër vese për ta parë këtë ndeshje. Luan Tirana me Erzenin, ndërkohë që ne kemi mundësi që ta komentojmë pas 45 minutave të para në Tibo Gol. Tirana do të kërkoj të vazhdoj e curim pozitive dhe të mos humbas Partizanin nga syt, i cili arritit bëndit dhe tyrë në ditën e djeshme, ndërsa Erzeni kërkoj të gjej rrugën që ka humbur. Beirace, ka para Pshira, pasimi për Gjigjën, fantastik Gjigja në zonë, Gjigja, do ditja, Gjika, shpëto portën Erzenit, pra në goli Tirana, shtifor topi, e kam rritur, vjen krosimi, do ditja me kokë Patrik, për pak centimetra, por qojmë, pretendojmë për një prege topit në dorë, lojtarët e Erzenit, gjyqtari, komunikon edhe njërë me sistemin VAR, është 11 metër për Erzenin, pasi për Gjoni shtonë vëllimin e trupit, Bekaj që kalën një cep të boshatisur për të shpërshënduar kundështarin, Karimanovic go, ditja, shkonë në rjetë, Amir Karimanovic, zonën e për Erzenin. Sherif Kallaku, mund përvër goditjen, Kallaku! Qfar të toj të bënde Sherif Kallaku, pra një super goli. Mirë Hila i del topi në dy momente, edhe njerë Hila, mirë futet në zonë Hila, kërkon pasimin në anën tjetër për Hussein. Kombinon me Kallaku, të shojmë Hilën, ka parë vizet për para, Hila, goditja qëndrore, dhe duart e Dashamil Gjikës. Me gjitha të janë Barde Brut, Aleksi, ka parë në vizjen e Ismail Geci, topi që mbetet aty, goditja pranë goli Tirana. Qfar ka lumbur Barde Brut, Ardit Hila, Florent Asani ishin të shumë kujtarët që nuk e shtyn dot drejt kuadratit.
Erzeni është duke fituar ndaj Tiranës, kanë përfunduar 45 minutat e para në këtë ndeshje, ku një penalti ekzekutuar nga Amir Karimanovic i ka dhënë avantazhin skuadrës shiakase. Komentoj më gjatë me Andi Lilën, Andi pamje Tiranë që tentoj shumë, por që u përbal me një mbrojtje të mirë të Erzeni dhe me një skuadrë që provoj, përvec se kaloj në avantazh për sëri shiakasit nuk u dorzuan me kajqa, po ja. Në farë mënyre duke si një deja vu ndeshja e sotme, është eksaktësisht Erzeni Shiakut si në ndeshin kundra Partizanit në javën e 4-të, ose 5, mos gaboj, që një skuadër që shënon një gol dhe mbyllet e gjitha në gjysmëfushën e saj. Tirana po sulmon me gjitha forcat, normalisht trajneri Shehi shpeshherë e kemi parë që t'i presi skuadrat kundërshtare në 2/3 të fushës, por në momentin e psimit golit po sulmon në çdo sektor të fushës dhe po e vën presion të vazhdueshëm skuadrën e Erzenit, që po ditë mbroj mjaft mirë, që ka të reguar që mbrojtja e skuadrës Erzenit din të vuaj, pra futbolistët po vuajnë dhe skuadrë Erzenit her pas herë në rastet të ndryshme del dhe në kundrasul me, sidomos me Kadriun, që është një futbolist shumë i shpejt, që sot po luan në qendër të sulmit, mbas sulmuesit kryesor Nonato. Pra është një ndeshje, eksaktësisht një deja vu më duket, e ndeshjes Partizani Erzeni. Pra, janë dy skuadra që po luftojnë. Gjithashtu, skuadra Tiranës mundohet shumë nga krahët, sidomos me Gjigjën, por dhe nga krahët tjetër me Asani, gjithashtu Ismail Geci, Patrik, sot po kalon një formë mirë edhe Kallaku, që pati një moment mjaft bukur dhe një goditje nga jash zone, që mund t'ishe një gol spektakular. Nga krahët tjetër, Erzeni do të mbrojt me gjithë forcat, do të pa diskutim që çdo minutë që kalon skuadrën e Tiranës do të vim vështirësi dhe do të mundohet që të kaloj dhe në aventur, që të dali me shumë forca për para dhe do të li apsira mbrapa ku Kadriu është me të vërtet i rrezikshëm që mund edhe të ndëshkoj nëse Tirana nuk do të shënoj gol në këta pjesë dytë. Mirë, shojmë pak edhe rastin e penaltisë e cila erdhi si pasoj një prekje të topit me dorë për ta diskutuar dhe për të marrë mendimin Andi Lilës, pra Andi është ky momenti. Normalisht e kemi ndjekur momentin gjatë lojës, është prekje topit me dorë në zonë, pa diskutim për arbitrin ndoshta nuk e ka parë në momentin e parë, por vari i dha drejt dhe ndihmoi. Prekje dorë nga futbollisti dhe ndihmoi, sepse kemi thënë shpesh që prekja e topit me dorë është faul, faul brenda zone, quhet penalti, pra është korrekt arbitri kryesor, një arbitri i ri që mos gaboj sot është ndeshja e tij e parë, që deri tani ka bërë mirë. Ndërkohë që do të shohim edhe një tjetër rast në minutën e 10, është pikërisht futbollisti Nonato i cili ka një shans të artë për të shënuar, por që është ndalur aty nga portieri Bekaj, është të kërkuar edhe aty penalti. Mendimi juaj, Andi? Gjithashtu shikoj skuadrën e Tiranës në fazën e është ky rasti, kjo ndërhyrje portierit Bekaj. Fazën mbrojtëse që kapet lehtë me topa, në të rast Beraç në një luftime në Naton, ku ai del i lirë për balë portierit. Pra, këto janë probleme që duhet të zgjidhen të skuadra e Tiranës. Dhe në këtë moment, është një rast i diskutueshëm, por sepse topi ka kaluar dhe portieri është i shtrirë, do diskutohet gjatë edhe këtë rast. Okej, kalujem edhe të këtë rasti tjetër i Bardhë dhe Bluve, një shans i artë, është ajo e minutës 36, ku Hila ka mundësin që ta barazoj rezultatin. Gabon për balë portierit, Andi. Është pothuaj se eksaktësisht Tirana sulmon në këtë mënyrë, gjithmonë me topat gjatë për Gjigjën, në kraun e majtë, në këtë rast Ismail Gecin, dhe me sushori i qëndrës Hila, që mjaft pozitive të themi, që futet brënda të këdhia 5 metrë, pra futet box to box, që në këtë futbolist, sepse ishë një numër 8, ose 6, më sakt, që shkon edhe godet portën. Kjo është pozitive për një mesushor që ndimon shumë skuadrën në dyja fazat, por nga krau tjetër duhet ishte të reguar pak me qetë dhe të shënonte me portën po thojse të boshatisë. Ndërkohë, Andi, faktës që tre ndeshje Erzeni ka fituar me rezultatin minimal 1-0, pra shënojnë gol dhe më pas mbrojnë. Është një strategji që përdorë trajneri Kaplani dhe ndoshta do të ndodhe dhe këtu me Tiranën, apo jo? Pa tjetër, skuadra e Erzenit është ajo skuadrë që theu rekordet, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Evropë, me 5 rezultate, me 0 gol, do më 5 javët e para, 0 gol, pra ishte një nga ndër skuadrat e vetme në Europë, mos gaboj, që nuk shënonte. Pra, e citova dhe në fillim, që është një skuadrë që ditë vuaj, si që është këj moment, pra janë 45 minuta, që
ato futbolistë, e gjithë mbrojtja e Erzenit, që po luan me tre, me Sadikin, me Krasniqin dhe me Enk, janë tre futbolistë, gjithashtu mund të them me pesë, sepse edhe Osman Lari dhe Asani vinë në vijat e poshme dhe mbyllen, bën me 5-3-2 në fazën defensive që luen shumë afër midis zonat, midis njëri tjetrit, repartet, si reparti mbrojtjes dhe i mes fushës, por gjithashtu edhe sulmuesit që vinë ndihmojnë her pas here, dhe nga krau tjetër është një vërsimin tim Kadriu është shumë problematik në çdo rast, por dhe Karimanovic që merr topin dhe pason shumë sakt për to. Duhet bëj diçka ndryshe Shehi në këto 45 minutat e dytë anti? Pa diskutim, Shehi ka treguar që din ta ndryshoj skemën e skuadrës në varësi të rezultatit, por edhe në varësi të kundërshtarit. Mm-hmm. Pra jam i bindur që ai do ta ndryshoj skemën e tij nga një 4-4 një 4-3-3, mendoj që do aktivizoj lojtar me tipare sulmuese. Mm-hmm. Ndërkohë që paralelisht që ne po flasim, po luhet edhe sfida mes Milanit dhe Monzës në Serie A, ku Kuqezind para pak minutash kanë shënuar edhe golin e dytë me Brahim Diaz, pra dy gola për Milanin dhe luhet minuta e 42, mund ta themi që e ka hipotekuar në një farë mënyre 3 pikësh ndaj Monzës. Faktikisht trajneri Monzës është një ish kolegi imi tek skuadra e Parmës. Rafaele Paladino është sot trajneri i Monzës, që po vjen mjaft mirë me këtë skuadër simpatike, mm-hmm. që ka ardhur në Serie A mbas për herë të parë, mos jemi gabuar, dhe ka zhvilluar ndeshje mjaft mira, ka fituar kundra Interit. Mm-hmm. Pra është një skuadër që i hap punë çdo skuadër, por në San Siro Milani me Rafael Leao që është. Po ndoshta Berlusconi dhe Galiani ka thënë që tregoni pak zemër mirë me Milanin. Nuk e besoj sepse ato duan të tregojnë që jemi më të fortë se Milani dhe jemi ne ato që ngritëm Milanin majat e botës. Mm-hmm. Mirë, Milanin dhe Monzën do të keni mundësi që t'i ndiqni në Oversport 1, ndërkohë që ne do të ndjekim edhe pjesën e dytë të Tiranës dhe Erzenit dhe rikthehemi përsëri me diskutimet dhe sigurisht edhe me konferencat pas ndeshjes, pra me prononcimet e trajnerëve. Kallaku kombinon me Gjigjen edhe njerë, Kallaku, Patrik, vizje mire ti, vjen goditja, Gjika kontrolon, Sadikin e kalen vënd Asani, më provoj goditjen, Asani edhe njerë, shkon qëndrore, Asani shtylla, pastaj Gjigja, që në rjetë, por kemi pasur pozicion pa regullt. Kallaku, mjaft mirë për Hasanin, ka pësir Asani, lëvizje të zgjuara, topi që mendet aty, Patrik Roveshata. Dhe vjen sinjalizimi, përfundon këtu, fiton Erzeni në Elbasan Arena, 0-1 kundër Tiranës. Erzeni rikthehet tek fitoria dhe bën këtë ndaj kampionëve në fuqi të Tiranës dhe pikërisht ndaj Bardhebluve, edhe ju marrin vendin në klasifikim, Erzenin që shkon pozicionohet në vendin e dytë me pikë të barabarta pra sa Tirana me 15 të tilla. E komentoj me Gentian Mezanin dhe Andi Lilën. Andi, një Erzen që, si që thamë edhe në pjesën e parë, bëri golin, u mbrojt shumë mirë për të marrë pasta edhe këto tre pikët e arta. Erzeni është gjevahiri i kësaj fazet parë, është skuadra që nga ka surprizuar për mirë, është ajë skuadra që sot ndodhe në vendin e dytë, ka shënuar 5 gola dhe ka pësuar 6 gola, por ka fitoret, ka 5 fitoret me rezultatin 1-0 ose 0-1, dhe sot me merit ndodhet në vendin e dytë, ndjek Partizanin. Por kjo skuadër nga ana tjetër nga ka të reguar që ditë vuaj, është një skuadër që e kemi parë që ka shënuar, por është mbrojtur mjaft mirë. E nisi në ndeshën e parë të fazës parë, kundra Vllaznisë në Durrës, a ishte ndeshja e hapse e kësaj skuadre debutuese, dhe bëri një mrekulli që mundi Vllaznin, kështu mendova unë personalisht. Mm-hmm. Por javët kaluan dhe Erzeni nuk ishte më një surprizë për të parë, sepse futbollistët e saj, ndoshta në letër nuk ishin më të mirët e Superligës Shqiptare, por në fushën e lojës tregonin krejt kundërtën. E mbylli në mes të fazës parë mundi Partizanin. Mm-hmm. Është nga të vetën skuadra së bashku me Tiranën që kanë mundur Partizanin. Dhe u mbrojtë edhe vuajti, duroi mjaft si ai boksieri që mblidhet në cep të ringut dhe duron dhe në fund fare deri fituar. Sot fiton kundra skuadrës Tiranës, pra ka fituar, është e vetmja skuadra që ka fituar dhe me Tiranën dhe me Partizani, me dy pretendente, pra unë nuk di se çfarë emri ti ve kësaj skuadre, po ja ve Gjevahiri i fazës parë, për derisa edhe trajneri tyre quhet Gjevahiri Kaplani. Po, ndërkohë pam një Tiranë që nuk diti të reagonte dot me Zani. Mund të themi që ndeshja u mbyll në pjesën e parë, apo jo?
Mendoj që ndeshja sigurisht që është mbyllur pjesën e parë sepse goli u shënua shpejt edhe në minutat e para. Ishte një besoj një nisje e gabuar e Tiranës ku doli jashtë lojës së vet, ku filloi ta kërkonte golin nëpërmjet topave të gjatë duke kërkuar thellësinë e sulmuesave të saj, gjë që Tirana nuk e ka bërë ndonjëherë këtë gjë. Dhe ajo i mundësoi Erzenit në thyerjen e aksioneve shumë shpejt të dilnin kundër sulm me dy sulmues siç ishte Nonatua dhe Kadriu shumë të shpejt dhe pa diskutim që e vendosën në vështirësi. Ishtë për para penaltis ka qënde një rast tjetër që ka rezikuar Erzeni për të marrë një penalti tjetër. Pra, ishin disa minuta të gabuara të nisjes së Tiranës dhe i dhanë shtysë dhe i dhanë një motiv Erzenit të kundër sulmonte në përmjet lojtarve të saj që i ka me cilësi shumë të mira, mendoj, sepse sot e kanë shfaqur e kanë rishfaqur edhe një herë tjetër lojtarët e Erzenit këtë ndeshje, pra për të shënuar dhe për të fituar këtë ndeshje. Andi, çfarë po ndodh me këtë Tiranën? Në ndeshjen e kaluar ja vendosën fajin fushës, por erdhi dhe kjo ndalesa. Faktikisht skuadra e Tiranës ndan vendin e dytë me skuadrën e Erzenit me 15 pikë dhe me golvrazh mjaft mirë 14-6, ka shënuar 14 gola dhe ka psuar 6. Por nga ana tjetër, mendoj që skuadra e Tiranës varet shumë nga Redon Xhixha. Ai ka shënuar nga 14 gola, ka shënuar 10 gola, ndërsa 3 gola ka shënuar Hasani, 1 gol ka shënuar Kallaku. Kjo është një problem, mendoj në vlerësimin tim, që kjo skuadër, në këtë skuadër pretendente shënojnë vetëm 3 futbollistë. Pra, intervali ose, si ta them më qartë, duhet shpërndahet kontributi për sa i përket golave, jo në fushën e lojës, por për sa i përket golave duhet shpërndahet. Sepse në një skuadër futbolli kur shënojnë është mirë kur shënojnë edhe mbrojtësit në godinë standarde, është mirë kur mes fushorët godasin portën dhe shënojnë. Pra ka shënuar vetëm ato 3 futbollistë dhe tjeshe varur nga këmbët e Xhixhës, që pa diskutim edhe ai është një futbollist që do kaloj, se çdo futbollist kalon momentet e mira dhe jo të mira, ka kurba ulje dhe ngritje, por nga krau tjetër dhe skuadrat punojnë, shikojnë, analizojnë gjatë javëve dhe pa diskutim që një sy të veçante kanë edhe tek Xhixha që mundohen ta dublojnë, ta dyfishojnë. Sot e kanë neutralizuar jashtëzakonisht shumë mirë, duke ja pamundsuar kapjen e thellësisë. Pa diskutim, pa diskutim. Sidomos me Enk edhe Osmanllarin. Osmanllari që ndeshje me Vllaznin, ndeshjen e parë nuk ishte aktivizuar, por në këtë ndeshje bëri mjaft mirë duke mbyllur Xhixhën në mënyrë të jashtëzakonshme, sepse në këtë krah ka luajtur Iljazi. Dhe Osmanllari zëvendësoi mjaft mirë. Gjithashtu duhet veçoj pa diskutim sulmuesin Kadriu. Vlerësimin tim duhet kishte një ftesë nga ekipi kombëtar. Në këtë ndeshje e sotme ishte me të vërtetë fenomenal. Ishte personi, ishte futbollisti që nxirrte topin dhe jepte frymarrjes skuadrës së Erzenit, sepse ne e themi kur mbrohemi, po kur skuadra e Tiranës çakullon topin ka më pak lodhin në këmb dhe skuadra e Erzenit lodhet më tepër sepse do të gjemoj dhe do të mbylli zonat, hapësirat gjatë gjithkohës në presion. Në momentin që ky futbollist skuadra e Tiranës largonte topin, ky futbollist e rimerte dhe fitonte ndonjëherë dhe goditë dënimi ose nxirrte skuadrën, pra jepte frymarrje që skuadrat të ngjitej sa do pak. Vlerësimin tim ishte një nga më të mirë të kësaj ndeshje dhe pa diskutim do të jetë edhe në formacion të javës. Nëse do të ishit ju me Zanit, çfarë do të bënit ndryshe në pjesën e dytë të lojës? Diçka që Shehi nuk e bëri. Shiko, unë nuk mendoj se nuk e ka bërë, varet se sa e kanë ekzekutuar ose sa e kanë kuptuar lojtarët e vetë. Mendoj që Tirana në pjesën e dytë ka luajtur jashtëzakonisht shumë me lojën në krah dhe ka duke gjetur një skuadër të vendosur. Po të shikojmë të gjitha rastet, në shumicën e rasteve, Tirana ishte gjithë kohës duke kërkuar si në kratë majtë, si në kratë djatë për të hedhur një krosim. Por duke pasur një mbrojtje të vendosur si që kishte Erzeni sot me një shtatëlartësi dhe Tirana duke mos pasur një qëndër sulmus tipik shtatëlartë, si që ishte sot Barboza për shumull tek Kuksi, atërë i kryojnë më shumë vështirësi për të arritur për shënimin e golit. Që normalisht do të kisha kërkuar ndoshta një sulm edhe qëndror, ku nuk po e organizon të asnjë, po të shikojnë pjesën e dytë nuk është se e ka organizuar shumë. Bas pësimit golit, Tirana filloj të bëndet disa aksione të mira në pjesën e parë, duke majtë qakullimin e të... Pra, duke jurë në lojnë e vetë.
në lojën që ajo zhvillon, duke kërkuar dhe sulmin nga qendra apo siç edhe na krahat. Më pas pjesën e dytë pasaj i fokusoi të gjitha mundësitë në lojën në krah dhe rezultati ishte që nuk arriti dot të shënonte, nuk arriti dot të gjente hapësira sepse skuadra e Erzenit ishte mjaft e vendosur mbrapa dhe e pozicionuar mjaft mirë. Ndërkohë sa do ndikojë edhe në moralin e skuadrës kjo fitore për Erzenin Andi. Të fitosh ndaj Bardhebluve tashmë në vendin e dytë synim kanë vetëm të kapin Partizanin. Skuadra e Erzenit synim, kështu si po ecën synim ka të shënojë një gol edhe pastaj është hermetike sepse repartet janë shumë afër, por unë duhet ta bëjmë form bashkëbisedimi me Gentian Mezanin. Pa diskutim ato që tha janë shumë drejta sepse Tirana po mundohet ta zgjidhë lojën me topa të gjatë dhe me lojën nga krahat. Pa diskutim, apo Genti, kur skuadra kundërshtare mbyllet, ke pak mundësi, mundësia e kundrasulmit eliminohet. Pra ti ke mundësi nga krahat, goditin nga distanca, loja 1-1, 1-2 brenda në zonë dhe godit standarde. Pra duhet i provosh të gjitha. Duhet i provosh të gjitha elementet. Tirana u mundua shpesh herët me topin e gjatë, por duke parë tre qendrat, Krasniqi, Eng dhe Sadiki, që janë shtatë lartë, por gjithashtu edhe portieri Xhika, që është një them drejt një ekspert i Superligës Shqiptare, është pikë shumë e fortë e kësaj skuadre. Pra, domethënë ishte me të vërtetë Tirana sot tentoi faktikisht me të gjitha mënyrat, por do pyesim Orgaz Shehin se çfarë mund bënte më tepër. Kjo është ajo. Dhe çfarë nuk ka shkuar? Çfarë nuk ka shkuar në këtë, çfarë lojtarët nuk kanë arritur dot që të realizojnë gjatë kësaj ndeshje. Faktikisht në këtë ndeshje jo vetëm tifozët e Erzenit që janë në ekstaz, por edhe tifozët e Partizanit gjithashtu janë të gëzuar, sepse skuadra e Partizanit po krijon një far distance, 4 pikë nga vendi i dytë që është Erzeni dhe Tirana. Pra është fillon që futbollistët e Partizanit marrin një moral, ekipet e tjera i shikojnë me një sy më ndryshe, sepse janë skuadra që i ka dhënë tonin fazës parë. Pra, jo vetëm me rezultate dhe jo vetëm me gola, por edhe me lojë, është nga të vetmet skuadra që imponon futboll, qartësi, qarkullim çdo kundërshtar. Gjithsesi trajnerin Orgaz Shehi mund ta pyesim në këto momente është me Gentian Alinanin. Po Gent. Po jemi me trajnerin e Tiranës. Shehi, një ndeshje që u humb ndoshta në ato 45 minutat para të falura ndaj Erzenit, ju bët me njëherë ndryshim të skemës, e kishit përgatitur kështu apo ishte një zgjidhje momentale? Shiko, ne shumë një mund ta kalojmë neshin avantazh, por situata të tilla pastaj kur do shkohemi edhe me një skuadër që rrin me gjithë forcat mbrapa krijon vështirësi. Ne këtë javë kemi pas shumë vështirësi për sa i përket edhe dëmtimeve. Patrik vetëm 2 ditë është stërvit me skuadrën. Deliu psoi dëmtim dy ditë para stërvitjes, para ndeshjes. Dhe Lima dihet që është jashtë, Toshevski është me ekipin kombëtar dhe kishim shumë vështirësi dhe hodhëm një formacion në fush, duke mos rrezikuar me Patrik sepse ishim të sigurt dhe Deliu që nuk do ta nxirrnin gjithë ndeshjen. Pastaj në pjesë dytë rrezikuam me këto lojtarë që vinë pas dëmtimit. Pra rrezikon edhe i dëmtim. U munduam që të afrohemi porë se të jemi afër golit, por sigurisht që është e vështirë kur gjithë skuadrat mbrohen me gjithë forcat. Gjithsesi, disa situata i padëm, kërkonin të bënin më shumë, por goli ta ndryshon gjithë rrjedhën. E rëndësishme është dhe ajo që na vjen keq, që s'duhet ndodhte me skuadrë që rri gjithmonë mbrapa, s'duhet të marrësh gol, sepse po morë gol pasaj atëherë bëhet dyfish më e vështirë. Studio. Shehi, në ndeshjen e kaluar atë ndaj Bylisit për lojën jo të mirë që zhvilloi Tirana, ju tha që terreni sportiv nuk ishte i mirë. Mund të themi që ja faturoni edhe në këtë rast mungesave, fajde ta themi kështu? Tani unë thjesht nuk e di, kjo pyetje vjen spontane apo vjen me indicie, por unë jam nga ato persona që nuk delegoj faje. Dhe kur nuk delegoj faje, nuk gjej fajtor. Sigurisht që kërkojmë bëjmë më mirë dhe kështu që nuk është se gjejmë alibi, por kjo është situata dhe do të mundohem që të shpjegoj edhe për korrekt të gjithë shikuesve dhe për korrekt të televizionit të sqaroj situata. Këto ishin situatat, sot thash mund të bënim më mirë, por në futboll gjithçka ndodh dhe do të pranojmë verdiktin, të japim merita kundërshtarit, pranojmë verdiktin dhe të shohim përpara.
Po, ndërkohë që dua dhe unë të them që ishte shumë natyrshëm, duke qenë se ju dëgjova shpesh që po flisnit për mungesat. Gjithsesi pyetje nga Andi Lila. Përshëndetje Orges, pa diskutim, skuadra e Tiranës është pretendente kryesore për titullin kampion. Keni në organik një ansambël me futbollistë shkëlqyer, ku jo më kot jeni në vendin e dytë në tabelën e klasifikimit. Pa diskutim ndodhin edhe ndeshje si këto që skuadrat kundërshtare mbyllet e gjitha mbrapa dhe goli nuk del, pavarësisht se ju provuat tentuat që të shënonit si nga krahat, por edhe me top gjatë, në godinë standarde disa herë, por un kam një pyetje për ju. Normalisht skuadra e Tiranës ka shënuar 14 gola dhe 10 gola janë shënuar nga Xhixha, ndërsa 3 gola nga Asani, 1 gol nga Kallaku. Mos ndoshta është një problematikë kjo që lojtarët e Tiranës nuk shënojnë gjithë në emra, po themi. Sepse Xhixha është një futbollist që pa diskutim skuadrat e tjera do marrin masa që ta mbyllin këtë lojtar, siç bën edhe në ditën e sotme që e dyfishonin në çdo rast. Shikoj, ne tentuam nga të gjithë krahat, nga të gjitha mënyrat, siç është aty nga krahat, por finalizimet nuk ishin të mira, si nga djata dhe nga majta, kur del atje në fundore duhet një cross i mirë, gjë të cilën sot nuk e kishim. Edhe kur ke atë pasën e fundit e mirë, sigurisht që krijon rrezikshmëri tek porta kundërshtare. Unë mendoj që të gjithë lojtarët e Tiranës ose pjesa e përpara e sulmit përjashtoi Patrikun, sepse shumë pak ndeshje edhe për shkak dëmtimi, por edhe për arsye se ka qenë vonë me gjendje fizike, kanë dalë para vetë, sot e kishim Xhixhin, nuk është se Xhixha nuk shfalet para portës, dhe sot e kishte mos gaboj 100 minutat e para për shënuar. Goditim i shtyllë me Asanin, kishe dy raste hila që mund ndryshojnë rrjedhën, por unë mendoj që kemi akoma mundësi për të bërë mirë, ashtu siç them që kemi akoma mundësi për të përmirësuar dhe për të edhe në organik, sepse të mundojnë katër lojtarë titullar nuk është lehtë. Pra, edhe në mesfush kishim sot dy lojtarë nga gjendja emergjente që ishim. Kishim vetëm dy lojtarë mesfushor defensiv, pra Hilën edhe Aleksin. Na mungonte Deliu, na mungonte Limaj, që janë lojtar ofensiv, por edhe Qefalia, pra në organikën tonë, tre lojtarë ofensiv mesfush, të mungojnë një ndeshje, është pak shumë. Por, e thash, golin ndryshon gjithë situatën, kundërshtari arrin që në i gol me i gjysë rasti edhe mjë, ne i kishim 2-3 rastet tona, por ku nuk shënon pasaj, edhe lojtarët bëhen konfuz, bëhen nervoz dhe disa situata nuk i vlerësojnë si që duhet për shkak nervozitetit që është në fush edhe për shkak të rezultatit. Gentian Mezani? Përshëndetje, Gesti. Unë nuk mund të them që bërët një lojtë të keqe. Unë mendoj që skuadra ka luajtur dhe ka pasur topin në zotrim gjatë gjithë kohës. Thjesht mendoj që është në pjesën e dytë më shumë se sa në pjesën e parë. Mendoj që u ngulmua shumë nga loja me lojën në krah kur ishte një mbrojtje vendosur, por kjo është çështje tjetër, është çështje që nëse keni pasur një besim të tepruar për të shënuar në krah është diçka tjetër. Po nuk e di nëse jeni dakord me mua, ndeshjen e keni humbur në minutat e para. E keni humbur në minutat e para sepse ishte një Tiran, mendoj që jo si herët e tjera, një Tiran që pas pësimit të golit arriti të shtronte lojën dhe të hynte në lojën e vet. Pra kërkoni golin në thellësi me topa të gjatë. Dhe ajo ju mendoj që ju solli kundra sulmin e kundërshtarit në 2-3 raste dhe ju vendosin vështirësi pasandaj që të vinim tek penaltia. Shiko, duke pas parasysh që ato ishin gjesh, ne kërkonim përveç fundit ndeshjes që kërkonim pastaj duke nxjerr edhe mbrojtësin ton, sepse nuk kishte kohë dhe duke futur edhe Nikshin që kërkonim nga krahat dhe krosimet e thashë edhe pak më parë, ndoshta duhet të ishin më të mira. Ne jemi koshent që ndeshja nuk e filluam siç duhet. Dhe ishim vonë presion, ishim vonë ngushtim skuadre. Skuadra ishte gjithmonë e gjatë, edhe pse kaluam disa momente me tre, edhe pse ishim pak kundërshtar, mbrojtësit tonë krijonin një distancë relativisht të madhe që nuk duhet ndolte. Sa herë orientimi i që të shkurtojnë sepse kundërshtojnë me kundërshtarët. Pra linja do të ishin më ngushtë. Pastaj kaluam me lojtarët tonë duke futur Teliun dhe Patrikun. Kërkonim që ta marrim topin zotrim. Zonat janë vështira për tua, por edhe kur u hapnin e tepronim disa herë me mbajtje tepruar tonë, kur duhet luani më shpejt, duhet ndronim krahun e lojës më shpejt sepse kundërshtari ishte shumë i ngjesh. Mirë, falenderojmë trajnerin Orges Shehi.
Ndërkohë që Lila, mungesat prap ishin ato që ndikuan në këtë ndeshje, edhe pse shej nuk e pritja ishte mirë pyetjen. Mua më ka bërë përshtypje kur Mireli Osa ka thënë gjatë këtij sezoni që detyra një trajneri është që ta çojë skuadrën drejt suksesit pavarësisht mungesave dhe nuk i ka përmendur asnjëherë në këtë sezon. Pa diskutim, trajneri Shehi është nga ato personazhe që unë e njoh mjaft mirë, është një personalitet i futbollit shqiptar, kjo është e padiskutueshme. Është nga ato persona që e merr përsipër përgjegjësinë për skuadrën, pa diskutim nuk don që ta çojë presionin tek futbollistët dhe kjo është e natyrshme për një trajner, sepse në fund fare kur fitojmë, themi gjithë është në shkollën e trajnerëve, kur fitojnë skuadra, fitojnë futbollistët, kur humbet trajneri. Pra kjo është ajo filozofia që trajneri Shehi e ndjek shpesh, jo më kot nëse ju kujtohet në derbi ku kishte fituar një ndeshje spektakolare, ai ishte mjaft qet, akull, ishte i ftohtë, sepse ai donte të ruante balancat dhe ekuilibrin në skuadër. Kjo është filozofia e tij dhe unë e di mjaft mirë dhe pa diskutim që pyetja juaj nuk është me tendencë për as kërkënd, sepse ne fund fare këtu jemi për t'treguar disa gjëra që ne mendojmë për asnjë trajner. Personalisht nuk e kam plan afat shkurtër që të bëhem trajner, sepse në diskutimin që kisha edhe në ndeshjen Kuksi dhe Egnatia me trajnerin Shpëtim Duro, që ndoshta u nxitua pak me deklaratën e tij. Mendimi im ishte krejt i sinqert, dhe por kur në jetën time nuk kam jetuar me fantazma në dollap, në raft, dhe gjithmonë gjërat i lën të rrjedhin natyrshëm, dhe kurse si unë nuk lutem ti bëhet gropa ndonjëri dhe unë shkoj të zë vendin e trajnerit. Nuk e mendoj kur, por subkonsciencia e ndonjërit e nxjerr këtë gjë në pa, por unë gjithmonë jam këtu për të bërë pyetje, ndoshta ndonjëherë edhe të vështira dhe dikujt mund mos i pëlqej, po është përgatitur Andi, sepse tashmë kemi edhe trajnerin Kaplani. Po Genti. Jemi me trajnerin Erzeni Xhevair Kaplani, profesor 3 pikë të arta ndaj një kundështari që lufton për titullin kampion dhe të ardhura me një skem të re, me një Erzen që nuk e kemi parë shpesh. Nxorët nga xhepi një kartë sekrete. Mendoj që vishim nga tre ndeshje jo pozitive, mund të thuash që mbas humjes së mballsh, mbas një barazimi të merituar me Egnatin dhe mbas një humje me ekipin e Kuksit që siç është përfolur që themi që kemi dominuar gati 78% ekipin e Kuksit pavarësisht se rezultati foli ndryshe. Kurse me ekipin Tiranës mendoj që për mua është ekipi kampion Shqipërisë, është ekipi më i kotuar që mund të shkojë gjërat deri në fund të kampionatit për që lufton për titullin kampion, kurse ne jemi për një objektiv tjetër shumë mallor për mbijetesën në superiore. Mendoj që edhe modulin e ndryshum pak duke parë dhe rrezikshmërinë e lartë që ka ekipi Tiranës në fazën ofensive, sidomos me goleadorin tashmë të njohur Xhixhën, dhe mendum që të ndryshoshin pak që ta kishim më në kontroll me duke futur sot dhe Enk, brazilianin Enk, stoper nga Djafa, duke dubluar. Studio. Ka plani urime për fitoren, keni treguar që i keni shumë qef këto skuadrat e kryeqytetit. Unë doja të pyesja kush të ka shijuar më shumë, ajo fitore ndaj Partizanit apo kjo sot ndaj Tiranës? Çdo fitore ka shijen e vetë. Ajo Partizanit ishte shumë e madhe, po edhe kjo s'ngelet mrapa, sepse kjo ishte ndeshja e fundit të përmbyllse e fazës së parë dhe ne kishim shumë nevojë për këto 3 pikë, edhe me pak fat që dhe shpresoj edhe sot ndjehemi shumë të lumtur dhe të shohim përpara. Ka plani, e kishit menduar në fillim të sezonit që këtë fazë të parë do e mbyllnit në vendin e dytë të klasifikimit? Jo, të jemi sinqertë, them jo, por mendoj që fillimin e sezonit kërkoja nga vetja dhe nga ekipi, dhe ekipi më shpërgjigjur gati 100% dhe
këtu i falenderoj çunat që neçet e para bën merren pikat dhe gradualisht kampionati hyn në rrjedhën vet dhe çdo gjë bëhet më e vështirë rrugës. Mirë, Andi. Përshëndetje kaplani. Urime për përshëndetje Andi. Jeni faleminderit Andi. Përgëzimet më të sinqerta mia personalisht. Jeni trajneri më i mirë i muajit shtator. Faktikisht, të jemi sinqert, nuk e kam menduar kur të ecuri të Erzenit në fillim të sezonit. Keni fituar kundra Vllaznis në Durrës, në ndeshin debutuese tuaj. Dhe për gjithë ne, nga unë i pari dhe çdo specialist futbolli, ndoshta mund të ketë menduar që ishte një rasti. Por ju evoluat me ndeshin kundra Partizanit, ku fituat me rezultatin 0-1 në fushën e Partizanit. Gjithashtu e mbyllni me fitoren kundra Tiranës, që është janë të dyja skuadra pretendent për kampion, duke përfshirë dhe Vllaznin gjithashtu. Pra, në vlerësimin tim, ky Erzen është gjevahiri i kësaj Superlige që ne kemi. Kjo është e para. Ndërsa, sot ju ndryshuat skem ku luajtët me 3-5-2 ose 5-3-2, po themi, shumis në kohës. Jeni një skuadrë që dini të vuani, duroni pa funcisht, do të bëj një metaforë, si aji boksieri që është në cep të ringut dhe duron grushta, por është me të vërtet për të vlerësuar, sepse është, unë kam qenë vetë futbolist dhe e ditë që do të thotë kur skuadrë kundërshtare ka topin qarkullim dhe vuan, por duhet të përmend me pa tjetër, edhe për para jush, sot futbolisti Kadriu ka qenë me të vërtet monumental, fenomenal, sepse ishte futbolisti që jepte frymarrje skuadrës në fazën ofensive, dhe liron dhe komplet skuadrën. Gjithashtu Trisha e mbrojtjes ishte pa diskutim e mrekullueshme së bashku me portierin Xhika, ndërsa nga krau i djathtë juaj që ishte Osmanllari dhe Enk, Osmanllari nuk është aktivizuar si titullar që ndeshje kundra Vllaznis, por sot bëri një ndeshje shumë të mirë dhe dyfishuan mjaft mirë krauën e majt rrezikshëm të Tiranës. Pra përgëzimet e mia dhe meritoni një duart rokitje. Faleminderit Andi, edhe me që është edhe mbyllja e fazës parë, unë i delegoj një falënderim të madh lojtarëve, të gjithë grupit lojtarëve që kanë në dispozicion nga i pari deri te i fundit. I delegoj një falënderim të madh tifozëve të zjarrt të ekipit të Erzenit që na kanë përkrahur në çdo moment, edhe momente që kemi kaluar pak oscilacione, na kanë qëndruar pranë dhe na kanë mbështetur maksimalisht. Dhe i falënderim të madh edhe për familjet tona që siç vuajnë lojtarët në fushë, sepse duke parë këto neshet e punit që e kishim harruar pak vuajtjen, dhe sot i thashë çuan duhet vuni, dhe ky falënderim shkon edhe për familjet tona që vuajnë nëpër shtëpi duke ndjekur neshën me ankth të madh. Mirë, e falenderojmë edhe ne trajnerin Kaplani, ndërkohë që Gente përmendi edhe trajneri vet. Tifozët janë një çelës kryesor për sukseset e skuadrës, apo jo? Skuadra shijakase i ka patur çdo herë edhe kur kanë humbur. Tifozi është lojtari 12, tifozi është ai që jep moral skuadrës, ai që shtyn skuadrën në momente të vështira. Dhe unë uroj që në Shqipëri të rikthehen tifozat ashtu siç kanë, ndoshta nuk do të arrim dot të shikojmë në atë shkallë siç kanë qenë, por uroj që çdo skuadër të ketë tifozin ose lojtarin e 12 në fushë, sepse normalisht e bënde më të bukur atmosferën në stadium. Kështu që për pos moralit që japin skuadrës vëndase ose e lojtarëve të vetë, është dhe atmosfera që kryohet kur ka sam shumë tifozat këtë stadiumi, aq më bukur duket edhe atmosfera ndeshja. Në fakt, tifozat e Erzenit janë dënuar me 4 ndeshje në shtëpi, kështu që skuadra nuk do ta ketë për krahin, por... Shiko, doja të hyja pak në temë tek pjesa e tifozërisë dhe asaj të Kuksit. Mendoj që është gjëja më e mirë që kanë bërë, që kanë falur tifozërinë e Kuksit, mendoj, apo jo? Okej, nuk diskutohet. Ajo është merit, normalisht është një falenderim që duhet i bëjnë tifozat presidentit Gjici, sepse normalisht nuk mundet idhet poshtë një investim, duhet janë disa njerës që janë jo për atë punë, por vinë në stadium që mund vinë deur, apo mund të vinë të qfrehen aty për diçka që mund të kenë një presion që mund të kenë pasur. Është mirë që ta kalojnë diku tjetër atë moment se sa të vinë në stadium dhe të bëjnë gjeste të tilla. Pra, nuk i nevojitën futbolit atë lloj njerëzish ku mund të bëjnë dëme për skuadrën e vetë, sepse nuk është se i bëjnë dëm skuadrës kundështare, por i bëjnë dëm skuadrës së vetë. Prandaj këtu edhe një thirrje është që tifozat të jenë sa më të qetë
dhe sa më shumë moral të japin skuadrës së vet pa bën shumë problematika në kuris të skuadrës së tyre. Andi ju e përmendët pak më parë, Genti tashmë është me futbollistin me Kadriun Erzenit. Po Genti. Jemi me Florian Kadriun, një nga lojtarët më të mirë të ndeshjes sotme, jo vetëm për skuadrën Erzenit. Florian, ku e gjetët energjinë ato minuta të fundit për të bllokuar shumë topa të Tiranës në krahun e majt? Të drejtën, kjo ndeshje ishte ashtu që gjithë dushim të luftojmë dhe të luajmë për njëri tjetrin dhe ja arritëm atë, motivisht vetë ndeshja tepte atë energji. Edhe të drejtën jena shumë mirë fizikisht, edhe e kishim atë forcë. Tani shpresoj që të mos ja djeg pyetjen Andi Lilës, kur doli lajmi që do grumbulloheshin shumë lojtarë nga Superiora për kontare shqiptare. E mendove që do të ishe edhe ti pjesë e listës? Pse jo, gjithmonë jam i gatshëm për atë sen, edhe mundohem të hap më të mirën në fush, edhe do të hap gjithmonë dhe inshallah do Zoti një ditë vi edhe ajo. Unë do punoj me kom tokë dhe mundohem që të arrij atë. Studio. Kadriu, është edhe një motivim ekstra kur luani përballë skuadrave të mëdha apo përballë Tiranës që është edhe kampionja në fuqi për të dhënë maksimumin? Po, normal, është vërtet. Tirana është kampionja dhe ne normal gjithmonë motivohemi, por jena një grup i mirë, jena, domethënë siç e thash edhe këtu, jena mirë fizikisht, jena përgatitur shumë mirë dhe mendoj se e arritëm atë treguam fush dhe mendoj se ishte një ndeshje e luftuar nga ana jonë dhe ja arritëm qëllimin, pra dolëm, morëm 3 pikë. Do na tregoni pak se çfarë ju tha trajneri Kaplani saktësisht në përfundim të kësaj ndeshje? Urime që atë në thëtë, bravo si qoftë, u lumshin gomat edhe ishte vërtet një ndeshje që luftuam dhe deri minutë fundit, me që se minutat e fundit Tirana për nasulmon të shumë dhe ne u munduam dhe ja dolem, që nuk pranuam gol, sepse Tirana po dominon të shdo moment, po ja rritëm qëllime dhe ishte një merit e jona gjithë lojtarve, gjithë stafit, që e kena pregatit këtë ndeshje. Përshëndetje Kadriu, një ndeshje kornizë. Ju më kotë keni qenë në dy raste në informacionin më të mirë që Oversport dhe Andi Lila e bënë, e merituar plotësisht. Keni zhvilluar një nëndë ndeshë, një fazë të partë mrekullueshme, si skuadra Erzenit, po bashkë me ju personalisht, pavarësisht se nuk keni arritur të shënoni, keni qenë shumë vendimtar dhe shumë i rrezikshëm për balë çdo kundërshtari. Gërësimi tim meritoni një ftesë nga skuadra ekipit kombëtar, bile ne kemi diskutuar me stafin Oversport, që një ndërto mund të ishte edhe Kadriu, pa diskutim, me këto që ju keni treguar performancën që keni pasur, dhe shpresoj shumë që të keni vazhdimësi, që të bësh lojtar me emër, lojtar i madh i kampionatit shqiptar, pa diskutim, duhet mundësh Vllaznin, duhet mundësh Partizanin, duhet mundësh Tiranën. Ju e keni bër, shpresoj që të keni vazhdimësi dhe t'i tregoni të gjithëve që ndoshta në letër nuk mendoni që ju ishit lojtarët më të mirë, por me atë që keni treguar në fushën e lojës, ju jeni me të vërtetë për t'u vlerësuar. Përshëndetje Andi, dhe ti dëgjoj këtë fjalë nga ti është një kënaqësi dhe i vlerësoj shumë dhe më vjen mirë që jam zgjedhur siç the edhe informacionin që më ke zgjedhur ti herë dhe ti dëgjoj thash përsëri nga ti këtë fjalë, jam shumë i motivuar, i kënaqur dhe shpresoj që të vazhdoj gjithmonë kështu me këtë ritëm. Siç e the ti, jam kaloj fazën e parë dhe ne e kena treguar, domethënë kena rrah ekipat siç kanë qenë pretendent për titull, Tirana, Partizani, Vllaznia dhe ne vetëm duhet të vazhdojmë me këmbë tokë dhe ti marrim çdo ndeshje një ka një dhe mendoj se dia dalim. Është i gjatë kampionati, por mendoj me ndihmën e Zotit dhe të arrijmë atë që duam dhe unë mendoj që të hapë më të mirën nga vetja dhe inshallah do mbi fati edhe unë të grumbullohem një në kombëtare siç the edhe ti se keni menduar atë. Sukses. Mezani. Përshëndetje. Mendoj që keni bërë një ndeshje mjaft mirë, edhe ju personalisht, bashkë me Andin e kemi diskutuar gjatë gjithë ndeshjes, duke e parë së bashku, edhe kemi komentuar, u mendoj që e keni ekzekutuar mjaft mirë lojën tuaj dhe pozicionin tuaj. Pra, ju i keni dhënë shpejtësi sulmit të Erzenit, të kundër sulmit të Erzenit, ju i keni dhënë frymarrje skuadrës të Erzenit, ju i keni dhënë një shtys mjaft të madhe dhe një mbështetje shumë të madhe edhe në fazën mbrojtëse, jo vetëm në fazën sulmuese. Pra, sot ka qenë një ndeshje, mendoj, për nga ana juaj perfekte. Unë thjesht duhet ju bëj komplimente dhe duhet ju them që
kjo duhet jetë një shtysë akoma më e madhe për vazhdimsin, për ecurin edhe për karjerën tuaj. Pra mos nguroni të punoni shumë, mos nguroni të keni më shumë kërkesë ndaj vetes dhe mos nguroni të bëni dhe ndeshje të tilla. Faleminderit, faleminderit për fjalët e mira, është e vërtet. Domethënë sot kena luajt një skenë tjetër, edhe mund ka ardhë diçka pak më ndryshe sot, por u munduam që ta bëjmë atë, por fal gjitha asaj dëshire që kena pas, edhe them drejtën fizikisht jena shumë përgatitur si ekip. Edhe mbuluam çdo sen, çdo domethënë e kishim analizuar shumë mirë se si do luam kundër Tiranës, me që e dim se është favorite, por ja dolëm dhe jam shumë i kënaqur dhe shpresoj kështu të vazhdojmë me këtë ritëm. Mirë, e falenderojmë Kadriu. Ndërkohë që do t'jedhim një sy edhe një herë tjetër rezultateve që ka prodhuar edhe java e 9 e superiores që përkon pra edhe me mbylljen e fazës së parë, për të parë më pas edhe renditjen se si ka ndryshuar klasifikimi. Teuta u mund 1-4 në shtëpi nga Partizani, Vllaznia fitoi në Loro Boriçi 2-1 ndaj Bylisit, ndërkohë që sot Kuksi u mund në shtëpi 0-1 nga Egnatia e Shpëtimduros tashmë, Kastrioti po ashtu u poshtë në shtëpi 0-1 nga Laçi, ndërsa Tirana po ashtu u poshtë në shtëpi 0-1 nga Erzeni. Po të shohim mandi kemi skuadra që sot kanë humbur në shtëpinë e tyre pra. Dhe me rezultatet 0-1, nuk ka patur... Nuk kemi patur asnjë barazim, kemi patur 4 fitore të skuadrës udhëtuese dhe 1 fitore të skuadrës vendase. Se zakonisht, kur luajnë në shtëpinë e tyre, duket si një pikë fort, por sot nuk ka rezultuar e tillë. Kjo skem që kampionati shqiptar ka me 10 skuadrë me 4 faza, skuadrat nuk duhet mendojnë kurseci që ndeshja brenda ose jashtë, sepse kemi thënë shpesh, që pikët brënda të majnë kategorinë, dërsa pikët jashtë të rrisin tabelin klasifikimit. Oke, mirë, doshojmë edhe renditjen aty, e theksojmë edhe njërë tjetër që Partizani vjojnë që të kryesojmë me 19 pike, ndjekur tashmë nga Erzeni me 15 pike, po aq ka edhe Tirana që ka zbritur në vëndin e 3, Vllaznia është gjitur në vëndin e 4, me 14 pike, ndërkoj që Egnatia 12 pike. Për të vjuar me Kuksin me 11 pike, po aq ka dhe Bylisi, ndjekur nga Kastrioti me 10 pike dhe dy vëndet e fundit, mbaj nga Laçi me 8 pikë dhe Teuta me 7 pikë. Ndërkohë me Zani e mendoni që do të ishin pikërisht këto dy skuadra, Laçi dhe Teuta, që do të pozicionoheshin në fundin e tabelës në këtë fund të fazës parë. Për të qenë sinqert, absolutisht nuk e mendonte kush, jo vetëm me Zani nuk e mendonte që do të ishin këto dy skuadra këtu. Laçi në këto kohët e fundit jemi mësuar një nisje jo të mirë të kampionatit, por shumë shpejt e ka kthyer rezultatin pozitiv tek vetja. Tash më ka ndodhur tek Laçi, po ka ndodhur pak me vonesë, por po e rimer vetëm. Mendoj që me rezultatin e sotëm i ka dhe një shtys shumë të madhe këti renditjes në kampionat, shu që është një pozitivitet për ta dhe është një motivim akoma dhe më i madhë për skuadrën fitoria. Ndërsa Teuta do të thosha që fitoria me Egnatin mendoja dhe shpresoja që kishtë këthyër disi atë plakën e duhur, pra të kishtë gjetur rrugën e duhur për të vazhduar dhe për të pasur vazhdimësi, sepse normalisht është sa më shumë të kalojnë ndeshjet, sa më shumë të qëndrojnë ato pozita ku është aqë më shumë rritet presioni edhe kundrejt lojtarve vetë. Kështu që e mendoja, por ndeshja e djesh me kundrejt Partizanit e ktheu dhe njerë Teutën në filim të rrugës së vetë. Pra, pozitët vështirë. E zbriti poshtë dhe do të ngjitet prapë në një malore shumë të vështirë. E përmëndëm pak Laçin për ta rifreskuar edhe njërë tjetër andi se mund të ketë edhe gataj që i ka humbur këto ndeshjet. Shojmë edhe njërë tjetër rastet dhe golat. Një Laç me Vukicevic që ta shmë po rinjallit, le ta themi kështu, dhe po merë edhe rezultatet, po merë tre pikët. Mund të themi që në fazën e dytë ta shmë do të ketë një vazhdim si të mirë, pra është rikëthyër ajo skuadra që ne prisnim. Tipo gol vetë nga natyra është një emision pa diskutim kur janë edhe ndeshjet rreshtë, emision i gjatë për shumë i bukur. Kështu ishe këtë golin e ujkës që dikush mund ta ketë hukur, ne po arikim dhe njërë tjetër për të parë. Aqë shumë përqëndruam në ndeshjen Tirana-Erzeni, sa që tani duhet të mbyllim një folder dhe të hap një folder tjetër në trurin. Kjo për batut, si metafore thash, por pa diskutim, skuadra e Laçit, sot mori një tre pikësh të artë kundra skuadrës Kastriotit, aqë më tepër me një godit e dënimi, me një godit nga këndi, shënoj gol. Pra edhe në pytjen tonë që e kishin për para trajnirin Vukicevic,
për sa i përket rikthimit Ujkajt pas një dëmtimi, ai tha që do dohet çdo futbollist të më dëmtojë, ndërsa Ujka jo, ai është një lojtar fantazist mes në fushës, ku mjaft mirë kalon topin në të dyja fazat, si në fazën kur skuadra e Laçit e shtron lojën nga poshtë dhe ai është ai që lidh linjën e mbrojtjes me mes në fushës dhe me sulm. Pra topat e kalojnë nga ky futbollist që është një vlerë e shtuar e Laçit. Por mos harrojmë diçka tjetër. Në ndeshjen e parë, në fitoren, nëse kemi kohë gjithmonë, sepse jo, akoma nuk i kam vënë presin fjalis. Nuk po na presin trajnerë, tani jemi të lirë andi. Po, në ndeshjen e parë kundra Teutës, kur skuadra e Laçit fitoi rezultatin 3-1 në atë kohë, në ndeshjen e parë të fazës parë, një nga pyetjet që unë bëra për trajnerin Vukićević ishte nëse është kjo skuadër aktuale më e fortë se skuadra ku ai stërviti në 5 javët e para të vitit kaluar, ai na u përgjigj që është kjo skuadër me djem të ri. Pra ai kishte një besim të madh, mos harrojmë pyetja ishte specifike mes fusha e këtij viti apo mes fusha e vitit që kaloi. Viti që kaloi ishte mes fushë me Regi Lushkajn, me Deliun dhe me Shehun. Ishin tre mesfushor nga më të mirë që dhan tonë futbollistë. Dhe zgjodhi këtë. Dhe trajneri Vukićević zgjodhi këtë. Faktikisht mendova që mund të jetë edhe nxituar pak, por me rikthimin e Ujkajt, me golin e sotëm, me këtë zhdërvjellsinë që Laçi tregoi, shpresoj shumë që trajneri Vukićević të ketë drejt, sepse një Laç në formë, një Laç i fortë, i bën mirë Superligës Shqiptare dhe ne që e ndjekim me shumë pasion këtë kampionat. Mirë, me Zani, ndalemi pak bashkë tek sfida tjetër, ajo mes Kuksit dhe Ignatjes. Ndalen veri lindorët, pam një skuadër që tentoi shumë, por me një mbrojtje të mirë të Ignatjes, që me shpëtim duron, besoj do ketë një kthesë pozitive. Sigurisht që sot Egnatia e shfaqi ndryshimin, mendoj tek rezultati pozitiv, edhe pse ishte një autogol, do të thoshë që po e shohim në këtë moment autogol i Ferreirës. Kuksi ja ka falur këtë gol Egnatias, por mendoj që Egnatia e ka ekzekutuar mjaft mirë fazën defensive, pra ka qenë shumë stabile në fazën defensive, ka qenë gjatë gjithkohës në ekuilibër dhe nuk ja ka mundsuar golin skuadrës të Kuksit. Për Kuksin do të them që vinte nga disa rezultate pozitive, merit normale ka dhe trajneri, pasi mendoj që i ka ndryuar dhe psikologjin, po dhe sistemin e lojës, pra i ka dhënë të drejtë ai sistem. Edhe sot ka pasur disa raste për shënim, por nuk kanë arritur të shënojnë, t'i konkretizojnë tamam siç duhet. Por ama rastet i kanë prodhuar dhe kjo është diçka e mirë. Kur një skuadër arrin të prodhojë, do të thotë që aty po funksionon diçka. Problemi është kur nuk funksionon, kur nuk arrin të prodhojë lojë, nuk arrin të prodhojë raste, atëherë diçka nuk shkon. Por tek skuadra e Kuksit mendoj që shkon, diçka shkon, sepse normalisht prodhon. Dhe në qoftë se sot ishte rastësi, unë mendoj që nuk të ndodhë gjithmonë rastësia që të bësh autogola, sepse është e pa mundur që të ketë gjithmonë fatin kundra. Jo, gjithmonë fatit të ndimon, mendoj që, si që tha dhe Andi, së bashku dhe me Laçin, një rikthimi mund shumë, sepse u mendoj që rezultatet pozitive të Kuksit të erdhën, pra të e në tre fitore rjeshtë, nuk është pak dhe e bën Kuksin të rezikshëm si që ka qënë gjatë gjithë kohë, si që e mëmësuar. Dhe fitoret e Laçit mendoj që japin morale dhe japin një forcë akoma dhe më të madhe dhe pa diskutim që kamerati bëhet akoma dhe më i fortë. Është gjë e mirë, gjë e mirë që skuadrat të jenë në këtë fazë, të jenë në fazën maksimale të tyre, pra të jenë fizikisht mirë dhe psikologikisht mirë. Sigurisht që nuk do të jenë të gjitha maksimalisht psikologikisht mirë, por të paktën të jenë fizikisht mirë që të vendosin në vështirësi të gjitha skuadrat që ndeshen. Mirë, do të bëjmë një krahasim tashmë, duke parë edhe se përfunduan edhe tre ndeshjet e fundit të fazës së parë, do të bëjmë një krahasim mes fazës së parë të vitit të kaluar dhe kësaj faze, pra në vitin 2022-2023, për të parë skuadrat. Atëherë aso kohe e kuresonte Tirana andi kuresimin me 20 pikë, ndërkohë që tashmë është Partizani, e veçantë është që ndiqej nga Kuksi me 17 pikë, më pas nga Vllaznia, Teuta që ne tashmë e shohim që mbaj vendin e fundit, Laçi po ashtu renditej në vendin e 5 që tashmë e shohim në vendin e parafundit, ishte Dinamo që tashmë e shohim në kategorinë e parë, Partizani ka pasur rezultate vërtet jo të mira, po ta krahasojmë me këtë sezon. Skënderbeu është skuadra që ka rënë pra në kategorinë e parë dhe Kastrioti që mban vendin e fundit. Shumë ndryshime do thoshe në krahasim me atë vit. Kastrioti mos mbaj mend është ajo skuadra që u ngjall në janar, ndërsa këtë sezon e shohim atë skuadrën Kockë e Fortë që ka probleme
që në fillim, edhe pse sot u ndal, por që gjithsesi është një skuadër që nuk është në vlerësuar as pak apo jo. Ndërsa unë do të veçoj duke parë këto dy tabela, do të veçoj dy skaje, Tirana dhe Kastriotin. Tirana në vitin që kaloi e udhëhoqi kampionatin për gjatë gjithë kohës, ishte e para dhe në fund fare u shpall kampion. Me këtë fakt, nëse vazhdohet kështu tifozët e Partizanit duhet të jenë shumë të lumtur, sepse Partizani është i pari në këtë mbyllje të faze. Ndërsa Kastrioti ishte i fundit, por në fazën, besoj që edhe Genti është dakord, në fazën e fundit, në fazën e katërt bëri një kampionat ku i fitoi të gjitha ndeshjet dhe kishte ritmin e skuadrës kampione. Ndërsa veçoria e vitit 2022-2023 praktikë që lan pas është Teuta dhe Laçi që janë vendet respektivisht vendet e fundit. Por java që vjen na surprizon ndjeshëm sepse kemi një përballje midis Teutës dhe Laçit, pra dy vendeve që mbyllin tabelën klasifikimit. Ndërkohë me Zani vëmë re që Partizani ka plot 10 pikë në krahasim atë sezonit kaluar. Mund të themi që tashmë duke dora e trajnerit Kolela, duke sikur ka thyrë edhe atë mallkimin e trajnerëve italian më në fund. Shiko, nuk meritat janë për t'i dhënë trajnerit Kolela, sepse është aty në vend të parë, është një Partizan që prodhon lojë pa diskutim, por puna është një punë e gjerë, është një ndërmarrje që punon mbas trajnerit Kolela, pra do të thotë që merkatu është bërë një merkato e mirë. Gjithçka. Do ta bëj dhoni pyetje Gjeti si gazetar. Po. Gjithçka po shkon mirë. Mendoje që trajneri Kolela do të shkonte kaq mirë mbas si ai zëvendësoi Dritan Mehmetin për një humbje që Dritan i shkaktoi skuadra e Bylis 3-0 mos gaboj në Pogradec në fazën përgatitore, një javë përpara kampionatit. Them drejtën sinqerisht isha skeptik që Partizani do shkonte kaq mirë me trajnerin sepse një trajner don kohën e caktuar. Pra nuk e di, domethënë çfarë mendimi keni dhe ju. Jo, sigurisht trajneri do kohën e vet për të njohur lojtarët, pa diskutim dhe kjo. Po unë mendoj që përveç meritave që ka trajneri Kolela, është për t'i dhënë meritat edhe trajnerit Mehmeti, sepse do të thotë që ka bërë një fazë përgatitore mjaft të mirë, ka një skuadër që fizikisht është mjaft mirë dhe nuk mund të nënvlerësohet dhe ajo. Pra merit, prandaj edhe unë thash që përpos meritave që ka trajneri Kolela, sepse normalisht është ai trajneri, ai po ju dhaj skuadrën, ai ka dhënë një identitet, një mënyrë loje Partizanit, është merit edhe stafit që ka prurjet pra lojtarët, merkaton që ka bërë merkato shumë të mirë dhe pse jo dhe një fazë përgatitore mjaft e mirë e trajnerit Mehmeti përpos pasaj rezultateve që janë dashmarrë, sepse skuadra pothuajse është ajo, pra nuk është se ka ndryshuar diçka. Pa diskutim. Trajneri Kolela, ndryshe nga Mehmeti që përdorti një skem 4-2-3-1, mos gabohem, ose 4-3-3, po përdori një skem 4-4-2 në formën e rombit, është e veçanë për kampionatin shqiptar, sepse shikojmë shumë trajnerë që përdorin skemën 4-3-3, 4-2-3-1, ndërsa por i shikojmë dhe një 3-4-3, si që luan Egnatia, ose një 3-5-2, si që luan disot skuadra e Erzenit. Pra, do më thënë, trajnerët po fillojnë të eksperimentojnë, po fillojnë të ndryshojnë. Trajnerë Urges Sheji, unë e them shpesh, që eksperimentojnë, sidomos me fazën sulmuese. Okej, katër mbrojtësit dhe gjashta Aleksi, që është për pare tyre, janë pothuajse të palëvizshëm nga ana taktike dhe e bëjnë perfekcion. Ndërsa me fazën sulmuese, me katër futbolistët që janë për pare, me 5 futbolistë, a i bënë gjithmonë eksperimente dhe futbolistët ndryshojnë pozicionet her pasere. Pra, kjo është edhe një surprizë. Për skuadrat sigurisht që kjo është diçka shumë e mirë, sepse normalisht përpos trajnerit Kolela që e kemi të huaj që është italian, pjesa tjetër janë trajner shqiptar. Po pikërisht ka treguar vlera. Sigurisht nuk i heqim vlerat, sepse normalisht Partizani është aty në saj edhe të tij, kupton? Nuk absolutisht. Dhe shpesh Kolela e theksojnë që më intereson shumë edhe loja e Ka një mënyrë loje, prandaj po them Partizani ka një mënyrë loje, Partizani po prodhon lojë, Partizani është skuadër që po dominon kampionatin, kështu që jo më trajner, kod... nuk jam unë, është Kolela. Trajner nuk është dikush tjetër, është Kolela. Më kod e kishim dhe javën që kaloi trajnerin më të mirë të javës. Po. Por unë doja të thoja që me gjithë këto informacione që dhe këtu dhe me gjitha këto merita, mendoj që dhe sepse normalisht kur trajnerat ndryshojnë shpesh, ndryshojnë për mirë dhe kemi rezultate, për post trajnerit Kolela që është trajner italian, pjesa tjetër janë trajner shqiptar, pra do të thotë që dhe futbolli shqiptar dhe ose më mirë mentaliteti i trajnerëve shqiptar ka evoluar, është zhvilluar mjaft mirë dhe kjo po shfaqet edhe ka për të shfaqur edhe më tej për mendimin tim. Për të avancuar idenë e Gentit, pa diskutim trajnerë shqiptar janë sidomos brezi i ri trajnerëve që po vjen janë me të vërtet. Këtë e paraqesin sepse ne kemi përveç formacionit të javës kemi edhe trajnerin e javës.
ne kemi disa komponent për trajnerin e javës, siç është fitoria, siç është loja e bukur, siç është sjellja mbas ndeshjes, siç është sjellja me lojtarët, sjellja me tifozët, po e sjellja me ne këtu që edhe me Tivogolin. Pa diskutim ai trajner që do ketë një sjellje jo të mirë, nuk do futet kurrë formacionin e javës, se aq më pak nga ana ime. Mirë. Shohim tashmë se çfarë na rezervon edhe java e 10 e kategorisë së parë e java e 10 e superiores, do të ketë aty ndeshje mjaft interesante, të shtunën luan Kastrioti Bylis Vllaznia Erzeni, ndërsa të dielën Egnatia Partizani, Tirana Kuksi dhe Teuta Laçi. Tirana Kuksi, një sfidë vërtet e fortë. Ti Andi, kë do veçoje? Do të veçoja ndeshjen, siç e thash, Teuta Laçi. Me Laçin. Është një ndeshje që janë dy skuadra që Teuta përpara dy viteve ishte kampionja e Shqipërisë, sot endet në fund të tabelës klasifikimit. Pa diskutim, trajneri Bledi Shkëmbi do të bëj gjithçka që këtë Teut ta rikthej aty ku e meriton, sepse ne jemi ndjekës të kampionatit shqiptar dhe bëjmë analizat tona, nëse skuadra e Teutës një parashikim që mund ndodhte, fitonte me skuadrën e Partizanit, pastaj priste Laçi, nëse fitonte disa ndeshje rresht mund shkonte edhe në vendin e tretë në tabelën e klasifikimit. Pra kjo skem të mundson që ti me dy fitore një skuadër mund gjitet shumë lart në renditje. Në zanë, ju këtë do veçonit në ndeshjet e javës së vjetër? Po, të shikojmë, janë gjitha ndeshjet të vështira. Janë gjitha ndeshjet që vështirë të veçosh dikë që të thuash që kjo skuadër fiton, apo kjo skuadër mbet. Janë ndeshje shumë të rëndësishme dhe shumë të forta për gjitha skuadrat. Egnatia Partizani, për shembull, nuk është për t'u lënë mënjan, sepse normalisht me atë që sot shfaqi Egnatia ose Partizani me atë që ka shfaqur në gjitha këto ndeshjet, do të kërkoj që të ketë të mbaj ritmin dhe për t'u larguar duke përfituar nga rasti që Tirana luan kundra Kuksit. Pra, Partizani do të kërkoj të mos bëjë një hap fals dhe duke shpresuar përsëri tek Tirana, duke marrë parasysh që dhe Vllaznia luan me Erzenin, pra duke marrë parasysh që Erzeni ishte në vend të dytë momentalisht, pra do kërkoj shkëputjen, mendoj Partizani. Pra do jetë një ndeshje shumë e luftuar dhe kjo, sepse normalisht është momenti që faza e dytë është gjithmonë jashtëzakonisht shumë delikate. Faza e dytë është jashtëzakonisht sepse skuadrat janë të motivuara maksimalisht dhe fizikisht të ardhura në formën maksimale. Pra nuk janë të lodhura. Nuk është një lloj si faza e katërt, që faza e katërt është kur skuadra është më e freskët, ajo e vazhdon e mban ritmin. E dyta dhe e treta janë faza delikate për të gjitha skuadrat. Pra janë skuadrat në top në 100% fizikisht, psikologjikisht dhe janë të gjitha ndeshjet shumë të vështira. Prandaj nuk do dija këtë veçoja, por veçova Egnatia Partizani për vetë faktin që Partizani ishte në vend të parë dhe do kërkoj të shkëputet. Po. Okej, janë luajtur sot edhe ndeshje interesante edhe në kategorinë e parë. Do të shohim edhe aty rezultatet se çfarë na ka prodhuar kjo javë. Besa 0-0 me Luzin, ndërkohë që Lushnja ka humbur 2-0 me Turbinën. Pra, më falni, Lusha ka fituar 2-0 me Turbinën, pra ka debutuar me fitore trajnerit Etova në pankinën e Lushnjës. Tërbuni është ndalur 2-1 nga Korabi, Oriku ka fituar 3-0 ndaj Apolonis, ndërkohë që Burreli fiton 2-0 ndaj Tomorit. Nesër do të luhet Skënderbeu Beslidhja, ndërsa ditën e hënë luhet Dinamo Flamurtari. Shohim edhe se si ka ndryshuar renditja në kategorinë e parë. Dinamo vjon kryesimin me 14 pikë, ndjekur nga Korabi me 12, po aq ka edhe Tërbuni, më pas Flamurtari me 11 pikë, Skënderbeu me 11 pikë, në vendin e 6 Oriku me 10 pikë dhe Besa me 9 pikë që mban vendin e 7 për të kaluar më pas te Luzi me 9 pikë, 8 pika Apolonia, Lushnja dhe Burreli, Beslidhja 7 pikë në vendin e 12 dhe dy pozicionet e fundit mbahen përkatësisht nga Tomori me 5 pikë dhe Turbina me 2 pikë. Ne folëm edhe pak më parë me Zan, një koment shkurtër për Flamurtarin, duke parë edhe renditjen. Është shumë afër kreut, me 11 pikë. Unë citova dhe Tërbuni, Korabi apo Dinamo, kë është më skuadra të forta për të rivalizuar dhe njësë me Flamurtarin? Mendoj që Dinamo, Skënderbeu, po dhe Korabi me Tërbuni nuk janë pas, sepse këto videt e fundit kanë qenë aty, gjatë gjithë kohës kanë qenë aty lartë. Që nuk do t'ja u bëjnë të letë, por në bas të investimit, mendoj që ka bërë Flamurtari dhe Dinamo, janë ato dy skuadra që
që do t'i shkojmë deri në fund. Por nuk veçoj as Skënderbeun sepse ka ruajtur grupin, ka një grup shumë të mirë dhe nuk është çudi edhe pse e shikojmë aty. Unë mendoj që është shumë afër Skënderbeu, një fitore nesër e vendos në vend të parë, një dështim i Dinamos me Flamurtarin do të thotë që dhe Flamurtari është aty. Pra, janë të tre këto skuadra që do të dominojnë, mendoj, kategorinë e parë, pa lënë pas Korabin dhe Tërbunin që tashmë kanë një eksperiencë mjaft të mirë në kategorinë e parë dhe duke qenë pothuajse çdo vit në ato pozicione që i shohim tashmë. Okej. Mirë, me që mbyllëm sot edhe fazën e parë të Biznes Superiore. Unë dua t'ju bëj disa pyetje, por përgjigjet i dua shkurt. Jemi gati, Andi. Përveç përpara se dalim te kuici i jot, me shumë kënaqësi do ta bëjmë pa diskutim, por me që Genti është mik edhe nuk do na vijë, shpresoj që na vijë sa më shpesh. Ëh. Dhe pyetë për Flamurtarin pa diskutim do të bëjmë. Ne shpresojmë mirë që ta shohim Genti në një pankin, që ti vi ftesa se ne jemi me fatin e të Tibo Golit. Duhet më pyesë edhe mua për besën e Kavajës. Por megjithatë un kam folur shpesh për skuadrën time të zemrës dhe Juve, Andi, do ju kemi në vazhdim këtu, kështu ishë kemi mundësi. Do t'jepi edhe një deklarat, por me gjitha të, këtu jam edhe do flasim gjatë një gjë. Mirë, na e thuaj, pra. Jo, unë dua që Besa Kavajës të jetë majë dhe futbolit elitar shqiptar, të jetë në Superligën shqiptare, por ende të akoma në kategorinë e parë, që edhe kategoria e parë është një kategori shumë e fortë, për deri sa Oversport e jep gjatë gjithë kohës, dhe është në vëmendjen tonë maksimale dhe kategoria e parë. Por skema që është e këtij viti, sepse në këtë vit janë 14 skuadra, në vitin tjetër do jenë 12 skuadra, pra dalin 4 skuadra nga kategoria. Rrezikon çdo skuadër që është mes tabele e poshtë, pra me një humbje mund të shkosh edhe në fund dhe do të ishte një dramë vërtet për skuadra që kanë dhënë tonin futbollit shqiptar në histori dhe ti shikojmë kategoritë më të ulta, pra duhet të jenë shumë të kujdesshme. Këtë nuk e them për Besën e Kavajës, as nuk dua ta mendoj, por duhet të jenë shumë kujdesshëm. Mirë, kalojmë tek pyetjet e shkurt, më në fund Andi do të përgjigjet shkurtimisht. Skuadra që ju ka surprizuar këtë sezon. Skuadra që ka surprizuar këtë sezon e thash gjatë fjalës time, ndjes edhe ndoshta jam pak i lodhur. Erzeni pa diskutim, gjithashtu duhet vetëm një skuadër. Vetëm një. Erzeni. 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 Cila skuadër ka merituar më shumë pikë? Egnatia. Mendoj që disa pikë më tepër duhet kishte Bylis, në qoftë se duhet marrë disa pikë më tepër. Trajneri më i mirë në këtë fazë të parë? Do doja shumë një përgjigje Andi, një emër. Trajneri më po pse nuk përgjigjet me Zani përpara? Unë kam koleg, për mua janë të gjithë të mirë. Jo, e duam një emër me Zani. Xhevari Kaplani. Me Zani? Po i shkoj pas Andit. Okej. Futbolisti që do i vendosni të notën më të lartë? Them tre? Jo, një. Them tre? Një. Gjigja, Skuka, Kadriu. Mirë, një veçoj një nga këta të tre? Për muajnë shtator Skuka, për muajnë të torë Gjigja. Pra po devjove, s'ka i gjandi. Me Zani? Unë do të shkoj tek Gjigja, sepse normalisht ka bërë mjaft mirë dhe sigurisht që i kam pasur sportist dhe i uroj gjithë mirat, pra i kam uroj një karierë mjaftë mirë. Si vjetë po e, mendoj po e dominon për posë kësaj ndeshje që nuk arriti do të shfrytëzon dhe rastet e patura, por mendoj që e ka shfrytëzuar mjaftë mirë cilësitë dhe aftësitë e tia. Këtë do ngellit në klasë, Andi? Nga futbolistës? Po, apo nga trenerët? Po, është kurt, vetë me emre, nga futbolistët. Këtu do kalujem e diplomaci, pa diskutim. Normalisht kemi 10 skuadra në kategorinë superiore, kemi një skuadrë që quhet skuadra e arbitrave, kemi edhe një skuadrë që quhet skuadra Oversport. Ndoshta lojtari më i dobët i kësaj i tyre 10 javë ishte Andi Lila. Më parapriu sepse edhe unë do të thosha Andi Lila. Do ishin gola shumë bukur të dy ju me pasime, po nuk ka gjë, hajt po e marr për bazë. Goli më i bukur? Goli më i bukur ka disa gola shumë të bukur, por që të ka mbetur mendja. Normalisht memoria duhet rifreskuar, kemi gola të bukur, por goli i sotëm i Wikajt ndoshta ishte një nga më të bukur. Okej, me Zani? Sot, si që tha dhe Andi, pa diskutim që goli i Wikës ishte një gol shumë i bukur, por unë do të, në qofse
është për të gjithë golat, jo për të gjithë sezon. Unë do të veçoja golin e Asanit javën e kaluar. Okay. Ishte një ekzekutim perfekt, mendoj, dhe është bukur kur i shikon këta gola edhe në kampionatin shqiptar. Edhe e fundit, pritja më e bukur. Mund ta thot me zani më para. E, shiko, unë kam një konflikt interesi, sepse kam dy futbolista që luaj në Super League. Pra është Pano Qirko dhe Sali. Të dy janë, mendoj që janë element të rinj, janë portiera shumë të mirë, kështu që të dy kanë bërë pritje mjaft të mira. Qirko kundrejt, e kam bajtu në loj kundrejt, mendoj është për të vequar, kundrejt e Egnatjes, pra në fitoren okay. që bëri Teuta, dhe Sali në barazimin që bëri kundrejt Partizanit. Kështu që nuk mundem t'i evitoja këta. Janë dy që i kam pasu sportista dhe në Vlorë pasandej nuk arrit do të dalë në qytet. Ndërsa, mendoj që pritja më e bukur është në ndeshin e parë, Kuksi Tirana, duhet ta rifreskojmë gjithë memorien, është pritja e portierit Tafas kundrejt Kallakut i vetëm. Okej. Okay. Pyetja e fundit tani, Andi, ti bo gol apo Densi? Pa diskutim, jam një balerin shumë i keq. Dhe pa diskutim, ti bo gol është emisioni që ne themeluam dhe vim gjithmonë me shumë qejf. Me që a bëra një pyetje pikante Andit, me zani nuk mund të shpëtoni në fakt. Ishte shumë e thjeshtë, se unë asë nuk e diskutoj e fakt. Shiko, ti bo golin me zani e shohin shumë, dhe ne nga kanë shkruar një burimi sigurt, nga kanë shkruar që ju keni patur një ofertë nga një skuadër serbe, dhe madje ka qenë insistimi shumë i madh i asaj skuadre. Është e vërtet dhe pse keni refuzuar nëse... Ka qenë shumë disa kohë më parë, unë kam kaluar një periudhë jo të mirë. Shëndetësore dhe normalisht kur nuk mundja t'i jepja kontributin tim në kampionatin shqiptar, nuk mund t'a jepja kontributin në asnjë vend tjetër. Kështu që është kohë më parë dhe është e harruar. Po mund na e thuash se cila skuadër ka qenë? Nuk mundem ta them sepse normalisht është e kaluar. Kështu që çudi që e keni nxjerrë. Kjo është okay. Kjo vlerësimin tim është gjë shumë unë hera parë që dëgjoj. Kemi kanë kaluar në kampionatin shqiptar 10 trajnerë serb, e kroat edhe rumun edhe nuk e di. Por pse mos ketë trajner shqiptar që trajnojnë në Serbi, nuk ka asnjë lloj problemi sepse futbolli ka një mision, ai është bashkimi. Sigurisht. Dhe futbolli është diçka krejt normale që mendoj që është një vlerësim që ju kam bërë. Sigurisht. Gjithsesi është një vendim i Mezanit. Ndërkohë që sot luajt edhe Interi, në orën 20:45 starton përballja mes Interit dhe Fiorentinës, to janë edhe pamjet e drejtë për drejta që na vijnë nga Firenze, ku Zikaltrit e Simone Inzaghi do të synojnë që të marrin pra 3 pikët e radhës. Genti, një Inter që tashmë është rikthyer mirë, ka bërë paraqitje të mira në Champions, po merr fitoret në Serie A. Është një skuadër që ndoshta pati disa momente të sajat, jo, pra siç mund t'i ketë çdo skuadër në Serie A, në Shqipëri, në Superliga apo në çdo skuadër tjetër. Është një skuadër që elementet i ka brenda dhe pa diskutim që do të bëjë ndryshimi. Ndryshimi erdhi që në ndeshjet me Barcelonën, ishte do të thosha jo një rastësi. Të dyja ndeshjet me Barcelonën nuk ishin rastësi, pra ishin produkt i elementëve që ka në brendësi skuadra e Interit. Unë mendoj që e një disi, do të thosha sepse e kam ndjekur një periudhë, kam qenë dhe prezant tek Lazio në momentin që ka qenë Inzaghi trajner i Lazios. Kam qenë një periudhë 10 ditore aty dhe ka një aftësi mjaft të mirë komunikimi me lojtarët. Pra mundohet dhe arrin t'ia marri lojtarëve 110%, jo 100%. Pra i bën lojtarët që t'i japin... Gjithsesi në vendin e 8 renditë të Interit. Sigurisht, por... është aratisur Napoli me Milanin që kryesojnë kampionatin... Kampionati ishi gjatë, sidomos kampionati italian është shumë i gjatë dhe do t'a shikojmë që Interi do t'jetë ajo skuadër që ka qenë dhe vjetë dhe par vjetë. Pra do t'jetë aty në luftë për titull për sëri, mendoj. Mirë. Shkojmë pak dhe tek ajo se çfarë do të ndodhi ditën e diel, ku në sy pa diskutim që të bje maratona e Tiranës, ashtu siç edhe vitin e kaluar do të transmetohet ekskluzivisht në Oversport, pra është eventi më i madh sportiv në qytet. Këtë vit pra vjen me edicionin e 6 të saj ku pjesëmarrësit do të vrapojnë për paqe, është gara që i dedikohet profesionistëve, më pas ka garë për ata që duan të sfidojnë veten,
ka nga ata që kugarojnë kryesisht pasionuarit pas Maradonave, por jo profesionist, dhe kategoria e një tjetër që është gara për personat me aftësi ndryshe. Ndërkohë që në këtë maraton do t'jepen edhe çmime të ndryshme, do të keni mundësi që ta ndiqni në Over News, do të jetë nën komentin Alban Gjihanit së bashkë me kolegët Cindy Marina dhe Olsi Tujani, pra një event i madh. Nuk e di Andi, do të merrni pjesë në maraton? Faktikisht përgëzime organizatorëve të kësaj gare, këtij evenimenti kaq të rëndësishëm. Kemi dëgjuar dhe kemi parë maratonat nëpër kryeqytetet më të rëndësishme të Evropës, pse jo mos jetë edhe në kryeqytetin tonë. Përgëzime miku tim Gjergj Muzaka, që është pjesë e organizimit si drejtor i sporteve në Bashkinë e Tiranës. Normalisht kisha ftesë që unë të vrapoja, po për arsye se Triumf Akademi ka një ndeshje shumë të rëndësishme nesër në Lezhë dhe unë do të jem atje. Dhe ne të urojmë shumë sukses. Ndërkohë Gent do e sfidoje veten në një garë vrapimi, pse jo? Unë kisha mundësi, por nuk shkova, sepse s'doja t'i hiqja vendin e parë një Tiranësi, pra të çoja vendin e parë. E keni për Andin apo jo? Jo, Andi nuk merr pjesë, pra unë po them u troqa nga ky eveniment sepse nuk doja që fitoja unë, do. Aha, okay, dhe nuk doja që t'ja ishe vendin e parë në Tiranësi. Dikujt tjetër. Okay, në rregull. Mirë, pra kemi ardhur në fund të Tibo Gol, sigurisht që ju do të ndihni Interin me Fiorentinën, ndërkohë që rithekësojmë edhe një herë tjetër, mos harroni që pse jo, ju të shkoni të ndihni nga afër atë se çfarë do të ndodhë nesër në maratonën e Tiranës, por të gjithë ata që nuk kanë mundësi mund të kalojnë tek Over Sport News dhe do të kenë mundësi që të ndjekin këtë aktivitet të madh sportiv. Ndërkohë që bashkë do të shihemi përsëri deri atëherë, kalofshi bukur.